in zora dokumenta na teri, do ta trgoj avokatit. Do të hapi pa di. Çka tha avokati? Do ta zgjedhim, më tha. I tregova se Oskani e ka fituar procesin gjyqësor. Ai më tha se atë rast gjyqësor do ta shfrytëzoj. E po shumë mirë. Sa do zgjas? Përvesë kjo nuk dihet as pak. Ai më tha se ndoshta para se ta padi spitalin duhet të shkoj një herë atje. Ai dëshiron që së pari të bisedoj me spitalin. Ajde të shpresojmë. Ai se fund me dhe ti duhet të jesh e qetë ulsera. Të shpresoj. Çfarë po bën Hazalli? Ende po flen. Ende po flen. Po dhe nëse zgjohet, çka do të bëj vajza? Edhe në shkollë nuk shkon. Ai po vërtet. Unë së pari duhet ta zgjidh problemin me shkollën që ka. Nesër tani po mbyll, do të flasim më vonë. Në rregull, puna e mbar. Hazal, a u zgjove? Mëngjesi është gati. Në rregull, po vi. Mirë mëngjesi, shpirt. Kam zier vez. Hajde e Hasan nuk jam ftuar. Çka ndodhi, pse më shikon ashtu? Jo, asgjë. Po e shikoj sa i rritur, te e bërë vajzë e madhe ti. A i ti ishe ka që vogël, si kur dje filove në shkollë ti. Sa shpejt kalon koha. Që antëm për në shkollë, më pa të blirë ti. Si dhurat që filova në shkollë. A, unë ta pa të blirë? Shikoj pas kam haruar për besë. Por ti ishe shumë e ëmbël, shumë. Ti kishe vlok të verdha dhe kaqorela. Në festën e shkollës ta pata qepur një fustan roz nga tyli me rudha. A të kujtohet? Atëherë ti nuk veshe asë një ngjyrë tjetër përpos ngjyrës roz, por të ngjatë edhe atë shumë. Ashtu me shumë vetë besim dole në skenë dhe recitove vjeshën, në naime është engjëll. Ishte një vjesh shumë e gjatë. Si e mësova atë vjesh të gjatë? Hazal, ti e din se sa shumë të donë Lysereni ty, apo? Teta derja. Duke thënë fjalë të tilla, mos u mundo të më bindesh mua, në rregull? Unë nuk jam e lumtur, nuk jam. Raporti për gjendjen financiare dhe bilanci për 5 vite. Ja ku është. Në rregull, shpirt, faleminderit. Unë ndje këto ja kërkova e kinit. I analizova mirë. I analizove? Mhm. Deri në mëngjes. Mirë, si është gjendja? Gjendja është në shesh. Ne e humbëm tenderin më të rëndësishëm, por nuk do të jetë vështirë që ta te i kalojmë këtë krizë. Mjafton që sa më parë të largohen prej këtu inspektorët. Më habite mua. Ti e kontrollon gjendjen? Sigurisht që po. Unë isha në këshillin udhëheqës. Në të kaluar unë merresh shumë me punët financiare. Pastaj i adërzova Gjihanit. A sikur mos t'ja kishe dorëzuar. Sikur. Çka do të bësh sot? A do të shkosh në kompani? Zyrën e ke gati. Dilara, faleminderit shumë. Me të vërtetë ti më ke përgatitur një dhomë shumë të bukur, u gëzova shumë. Por punët më janë grumbulluar. Sot duhet të shkoj në zyrën time. Si të duash. Çka thanë fëmijët, a u tregove atyre? Në fillim sigurisht që kundërshtuan, por pastaj, pasi e kuptuan situatën, nuk kishin se çka të bëjnë. Ozani e pranoi këtë. Gjandan mos pyet. Ozani është shumë keq. Mbrëm krisi kiametin në shtëpi. Çka ndodhi sërish? Ai e ka marrë volën e babait dhe ka shkuar te Gjyqësia. Çka? A mund ta paramendosh? Djali im që nuk di se çka është armaja me revolën dhe shkon te ajo. Si e ka bërë këtë? Pse ka bërë një gjë të tillë? Nuk e di. Shumë është hutuar. Ju lodh shpirti. Kush është ky? Tërkohon më lajmëro dikush për nuk del numri. Mund të jenë nga kompania. Alo? Dilara, unë jam babajit. Baba? Bi ju të gjithë u betua që të më leni këtu që të kalbim, ha? U betua të gjithë? Baba, më falë, unë...
Jam e vetëdijshme se të lash pas dore, por kompania është në gjendje të vështirë. Çka më intereson për kompaninë tuaj? Ta zëm se unë e fshija Gjanin pas nuk ka dobi prej tij. Por ti, bi, ti si ka mundësi ta bësh këtë? Ti si ka mundësi të më harrosh mua? Unë nuk isha pranë teje kur ti ishe më keq. Unë së bashku me tia nuk ishim kundër Gjanit. Si ka mundësi të më harrosh mua? Baba, të lutem. Pse po flet kështu? Pre nga i mëzirë këto gjëra? Shiko Dilara, unë këtë punë nuk do t'a lë me kaq. Edhe ti u bërë se Gjihani, apo? Ti nuk ke dëshirë të truprosh dhe njerëzit të flasin për Azalin, por nuk do t'a ndodh kjo. Ti nuk mund të më lësh mua në një anë bi. Unë nuk e kam qëllim të kalbim në burg për shkak të asaj vajze. Unë në gjykim do të tregoj çdo gjë. Do të tregoj se çdo gjë është inqizuar për ata e fshehin këtë video. Nuk kuptova baba, çfarë video? Lëre për të zotit, do ti bësh sikur nuk din asgjë. Shiko, kjo është ajo që më lëndon më shumë ti mua. Baba, do të më tregosh se për çfarë video po flet? Unë nuk di asgjë. A nuk e din? Jo, nuk di, çka është kjo? Azalli, ai ku me djalin me motor pas dite. Djali ka inqizuar çdo gjë me kompjuter. Çka? Ne nuk e vram ato Dilara, ai urzua vet. E humbi drejt peshimit dhe me kokë i ra kaminit. Gjihani është i pastër dhe unë jam i pastër. Nëse kjo video i bie në dorë gjikacit, ai do të na liroj me një herbi. Baba, çka po thua ti? Pse nuk e dorëzoni atëherë? Pse nuk përdorni një dëshmi të tillë? Që turpi mos të del në shesh, turpi i Azalit. Çfarë turpi? Bi, Azali është gjysmë e zhveshur në atë video. Kurse ai djali bën dashuri me të. Çka? Dilara, Gjihani nuk e bën së pa ku bëje ti. Gjeja atë video. Shiko, unë jam një plak, unë kam tension të lartë dhe sheqer. Më janë prishur nervat, unë do të vdes, do të lutem, Dilara. A shumë të këqia janë ato pamje. Nuk e di se si të them, por Hazalli është e zhveshur. Kurse ai djali e puth atë. Of, kjo është keq. Gjihani nuk ka faj që e fsheh atë video. Pa marë parasysh, ky është një vendim i vështirë, Dilara, së fundmi Hazalli është vajza jote. Nëse ajo video e ju bjen në dorë gazetarve, do t'jetë skandal i madh, edhe ti do të mërzitë shumë. Sigurisht që po, si nuk është turp, unë nuk dua të besoj se do del edhe në internet. Nëse del në internet, nuk mund të ndalim, me njëherë shpërndahet. Çka do të bësh? Nuk e di, unë duhet ta gjej atë video, Gjandan. Duhet ta shikoj atë, ta shoh se a me të vërtetë shumë keq. Ndoshta Gjihani jetë pron, ndoshta ai jetë pron si thua, ha? Në rregull. Por ti e a je sigurt se nuk është në shtëpi ose në zyrë? Po e sigurt jam pasi policët kërkojnë në çdo vend. Patjetër se do ta gjejnë. Duhet të shkoj në treg, atë duhet diçka deri aty. Tani se erdhe, pse shkon në treg? Qarë tërkiti është kjo? Do në të thyë edhe derën. Nuk do të marrë shumë kohë. Unë e dua kompjuterin prej teje. A do të ma sjellësh atë? Çfarë pune ke? Çfarë po thua? Çfarë kompjuteri? Gylceren, unë jam mërzitur me këto lojra tua, sikur nuk din asgjë. Unë e dua kompjuterin. Ma sill. Çfarë loje? Çfarë kompjuteri? Çfarë po thua ti? Unë nuk kuptoj. Gjihani ta dha aty, e di se ti e fsheh. Mu askush nuk më ka dhënë asgjë. Gylsere, në rregull. Unë e di se po tenton ta mbrosh Hazallin. Ti nuk je dëshirë që ajo të tërprohet. Unë dua vetëm ta shikoj se çka përmban ai incizim aq. Haj përbes, do të çmendem unë. Nën? Nën. Hazall. A je vetëdijshme se çfarë problemi na ke hapur? Ha? Ma sill kompjuterin. Ti e din se ku e ka fshehur nëna jote. Çka? Kompjuterin po them, Hazall, sille. Ne nuk kemi fare kompjuter. A nuk do ta dërzoni? A mund të largosh nga shtëpia jon? Gylseren, po ta tërheq vërejtjen. Nëse ajo video del, do të shkatroj edhe ty edhe Hazallin. Vetëm provo. Nëse ti e dëmton bijën time, unë do të shkatroj ty. Tani ik shporu nga shtëpia ime. Çka po thot kjo? Çfarë kompjuteri? Nuk e di, Derja, nuk e di. Hazall? Hazall. Hazall, hape derën. Hape derën, do them. Për çfarë kompjuteri po flet, Dilara? Hape derën. Hape derën, po them. I largu prej meje. Gjysere, ndal, të lutem që të sohu. Mbarova, unë mbarova.
Në regull, falimderit që më informuat. Gjikatë si kanë zjerë flet arrest për Kanin. Mirë. Po si nuk është mirë, unë do të ndjek atë pa moral shumë. Edhe pse është pak, është lajmi mirë. Urdhëro, Gjyceran. Gjihan, erdhi Dilara, ajo më tha diçka në lidhje me një kompjuter. Çfarë është ajo, për çfarë kompjuteri ajo flet? Kompjuter? Po, kompjuter. Ajo thoshte gjëra të kota. Ajo më tha se nuk do t'i tregoj askujt, por se vetëm ka dëshirë ta shikoj se çfarë përmban ajo. Pra nga ka kuptuar kompjuterin, Dilara, të tregoj diçka? Çka ka aty? Sigurisht ka diçka të keqe në lidhje me Gazallin, apo? Aty ka diçka të keqe në lidhje me Gazallin. Pse nuk më tregon ti? Në rregull, mos çaj. Mos çaj, Gulçeren. Nuk ka asgjë për të brengosur. Mos u brengose, mos u shqetëso. Unë do të lajmëroj ti më vonë. Tani mbyll telefonin. Shihemi. Po përjetojmë gjëra dramatike si në ndonjë film. Alo, Azmi. Urdhëro, zoti Gjihan. Azmi, ku je? Erdha për tapin. Ju tregova juve. Në rregull, më kujtuan, në rregull. Kur do të kthehesh ti? Nesër po të mundem. Kompjuterin që thash ku e le, Azmi? Në shtëpinë time. Në rregull, nesër kur të kthehesh më një herë, ma sill mua. Në rregull. Si urdhëron, zoti Gjihan. Ti e fshehe atë kompjuter, po? E fshehe, për fat të keq. Në fakt duhet ta shkatroja, por e fshehe se ndoshta do na duhet neve. Shiko, dhe Dilara ka kuptuar. Sigurisht babai tregoi. Tani babai nuk rri. Por nuk do ta dorëzosh në gjykatë. Nuk e dorëzoj. Nuk e dorëzoj. Askujt nuk doja tregoj ato pamje të vajzës time. Sa ta marr sërish do e shkatroj atë nxjerrim. Nëse e shkatron, nuk ka kthim nga kjo gjë, Gjihan. Nesër mund të burgosësh sërish nga gjykata. Le të vendoset ashtu dhe do hi. Do ta vuaj tani mjellën. Shikoj kështu ty, po shkatrohen, të vetohen. Ndal vla dhe unë jam duke besiduar këtu. O, zotë, të gjithë të shmendur janë këtu. A e shikon birë, a e shikon se me këtë që ndronë gjyshë i të këtu. Gjyshën të premtoj ti se të t'i gjej ato para. Të t'i lë depozit dhe të liroj ti. Mosu bëjmë rak. Birë, dhe nisa ti t'i gjejsh ato para dhe t'i lësh depozit, qka do të ndodh me mua, unë dhe të kalbim këtu. Birë, ajo video mund të na shpëtoj neve. Çfarë video? Ah, ti nuk e din. Ai djali që vdiq te Omani, në kompjuterin e tij ka një incizim. Ai incizimi do të transmetoj neve. Sipas dëshmisë së zotrit Rakhmiut, në video shihet se ai ka vdekur vet. Ai është sigurt. Nëse ai është çmendur kaq shumë, sigurisht është ashtu. Ai po bërtiste në telefon të gjithë i dëgjova. Nëse e gjejnë atë kompjuter dhe e dërgojnë në gjykatë, zotri Rakhmiu do të jetë i lirë. Kurse neve nuk na konvenon as pak që Gjihani të shpëtoj nga kjo akuzë, Harun. Ne duhet të gjejmë atë kompjuter dhe të zhdukim. Ku mund të jetë? Policët kërkuan në çdo anë, por nuk arritën të gjejnë asgjë. Unë mendoj se Gjihani e ka fshehur diku atë. Ndoshta moti e ka zhdukur. Ka mundësi. Jo, unë nuk e di se çka do të bëj Dilara, po ta dija nuk do të mërzitesh kaq shumë. Si? Në rregull, ajo u bë drejtoresh, por nëse Gjihani akuzohet, asaj nuk do t'i konvenoj as pak, do të dëmtohet shumë. Padyshim ajo sigurisht që nuk e dëshiron këtë. Për këtë shkak, ajo do të kërkojë një alibi që ta shpëtoj. Ti po thua gjeja atë dhe zhduke. Kështu Gjihani le të akuzohet për vrasje. A nuk do të jetë më mirë kështu? Mundet, mundet, bukuri, pse mos të jetë? Mundet, sigurisht. Si ashtu gjish? Çdo cepi shtëpisë u kontrollua, kontrollon zyra dhe çdo gjë tjetër. Po të kishte një gjë të tillë, policia nuk do ta kishte gjetur? Mos vallesh në pushimorin ton? Jo, birë, nuk e lënë në shtëpi. Ai sigurisht ia dha dikujt që i beson. Sigurisht. Kush mund të jetë? Mos është vëlla Yildirimi? Jo, nuk është. Mos është Azmiu. Përbes Azmiu është. Shiko te e di se çka ndodhi atë natë. Ai edhe mua dhe Azalin na dërgoi në shtëpi dhe mbeti vetëm atje. Pastaj ai e ka marr kompjuterin dhe ja dha Azmiut. Vëlla Azmiu? Po. Shiko te e di se çka duhet të bësh tani, Ozan. Shko dhe pyet te Azmiun se a është te ai ose jo. Në rregull ne pim? Hajde. Në rregull gjysh. Për
Unë se nuk është ajo çka do të bëjmë. Atëherë do të digjemi shpirt, edhe unë do të digjem, por edhe babai do të digjet. Hajde ti, tani shko dhe bëj atë që të thotë. Shko te Azmi dhe më ndo të kuptosh gjithçka. Hajde ni pijemi bukur. Faleminderit që erdhe, shumë të dua shpirti im. Edhe unë të gjish. Hajde, mirupafsh. Kujdeso. Alo, vëlla Azmi, si e? Ozan, si e? Mirë jam, mirë vëlla, faleminderit. Çka po bën, ku je? Çfarë të bëj Ozan, po vrapoj, jam në dysgjë. Duhet t'i rregulloj disa tapi që mbeten nga gjyshi. Jam duke vrapuar pas tyre. Oh, kuptova. Kur do të kthehesh? Nesër si duket. A ndodhi diçka Ozan? Jo, jo, nuk është diçka më rëndësi. Desha të pyes për një kompjuter që babai të ka dhënë ty. Ku është ai? Po, po, zotri Xhihani u lajmërua pak më parë. Nesër kur të vi, puna e parë që të bëj është t'ja dërgoj babit tënd atë. Vëlla, ju urgjentisht i duhet babait, edhe mua më lajmërua pak më parë. Shko më njëherë merre tha edhe e jam më sill këtu. Nëse shpejtoni, ajo është në shtëpinë time. Shko në shtëpi, shtëpinë e di. Kërkoje nga shoqja ime. Në rregull, në rregull vëlla, faleminderit. O, Bill. Po si do t'jetë e më pa ty, mërë, Bill? O, të bëvë që kur banën ty, o, Bill. O, Bill. Ozkan? Ozkan? Ozkan, shpirti motrës, njerëzit ka një orë që presin, hajde t'u a japim djalin. Në ngopën do të motër. Nuk mund të ngopë me djalin tim. O, shpirti babit. Oh, vir. Hajde, unë do të ambështjela të ti ma jep mua. Lëre me qka po bënti. Ja, po vi. O, biri babis, o, si lëkumi im. Hajde atërë. Gjan, o Bill, ti do të shkosh, Bill, a? Ti ato të më lësh vetëm kështu mua dhe do të shkosh, Luani? Unë të duaj shumë, Bill. Shumë do të më merë mali për ty. Të lutë e mos më arro mua. Fatih, vëlla, kujdesu mirë për djalin tim. Mos e bëj të ndihet vetëm. Bëj mos e ndjerë mungesën e nënës. Mos u merakos, vëlla, Gjani është në dorën tonë më. Më do të më marrë mali shumë për t'i birë. Thank you.
Hajde, vla. Hajde, hajde, vla. Oskan, zoti ju bashkof sërisht. Shiko, vla, mos e shkatru vetin kaj shumë. Për bes, ti e di dhe vendimin më të mire ke. Vla, shiko, ata janë të pasë të shpirti motës. Kam pasurime euro. Hajde të rritit në kylën si mbret, për mrekulli, si pasha. Dhe Angela Merkel kujdese shumë mirë për fëmijët të tjilë. Hesht, moj grua. Për atë zot, hesht, më më lërë të përjetoj dhimbje. Shko dhe përjetoj dhimbje në dhe. Gjansu, shpirta erdhe ti? Mirë se erdhe. Eja të të përqafë shpirti, halës. O qingji, halës. Gjansu, mirë se erdhe, bi. Ai, Gjansu, që fa sol dhe ti, pse u mundove? A, është të tort, apo më bërësirash? Jo, unë i sola Gjani tjen lotër. Por doa veta vendos pra në ti, ku është aja, po flena i? Prit, Gjansu. Qëfar pëndod? Gjansu. Qëfar pëndod, a i ndodhë diçka Gjanit? Jo, bi, Gjani është mirë, për mashallah, shumë mirë është. Më tregoni pra? Shiko, Gjansu, ne Gjama Shmetin ja dham gjyshës të ti. Qka? Ata do të shkojnë në kyllë dhe ai do të jetojnë në kyllë bashkë me ta, si fëmi i pasur. Dhe pastaj ata nuk shkojnë me njerë, pasina eskishe hirë, nura i paska një daj. Së pari do të shkojnë atje, ka dhe shumë procedura që duhet i bëjnë. Së pari duhet i nxjerë pasaportë Gjanit, pastaj do shkojnë. Baba, është e vërtet kjo? Ti e dhe vëllain tim, a? Baba, më shiko në fytyra edhe djalin ti! Po, shiko, çka të bëjmë shpirtjallës? Ishim të detyruar, gjendja jon duket në shesh. Gjansu, nëse një ditë ne kemi ushqim, ne themi falë zoti që kemi shpëtuam sot. Shumë falem dhe i tonë zotë që kemi shumë. Si e bërë këtë? As pak në të të bje mali, ha? Ti njëjtë si e le hazalin e le dhe Gjanin tani. Çka ndodhi? Çka ndodhi ti çaj pas ishe penduar që kishe lën hazalin? Çaj e se e thoje nuk ishe një prind i mirë dhe nuk u bëre baba për të. Pasa vitesh ti sërish të bën gabimin e njëjtë. Nëse një njeri nuk mund të kujdeset për fëmijën e vet, a heq dorë nga ai? A e jep aq lehtë? Ti a nuk dëgjove për flim as pak? Çfarë baba i jeti kështu? Hajde shkojmë. A çka po ndodh more? Shkojmë të marrim Gjanin. Ku po shkon tani? Mos je manjak ti, ato moti kanë marrë rrugën e. Mos fol shumë moj. Hajde shpejt arrim ata. Oskan, mbledhi mend dhe futin kokë, vëlla. Alo, Engin. Fol, vëlla. Vëlla, urgjentisht do të më gjesh një vetur dhe me një herë në jetë të shpia ime. Qëfar veture? Vetur, vëlla, vetur. Vëlla, ku ta gjej veturën unë? Vëlla, nuk e një vetur në garash, ku ta di unë, dhe i kombe, kamion. Qëfar mund gjesh, hajde eja këtu, vëlla. Eja shpejt. Vëlla, tani po shkoj të garashi, atje nuk ka si vetur. E një të lutem shumë, të lutem shko të këftinje dhe kërko një vetur. Gjej ku të jetë, është shumë e rëndësi, vëlla. Qëfar do të bësh me veturën? Më duhet, mos më pyet, marë. Prit të pyes Qamilin, në regull, të thras ty, hajde. Oskan, mos e çment, mbridhi mend në kokë, ata shkuan moti ja. Monti kam në kokë, por atë Oskan që e dëgjoi mendjen tënde, zoti ia vash gjithë telashët në kokë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëserdhe vëlla, çfarë ndodhi? Mirë gjeta. A njiheni ju? Jo, nuk njihemi, por u takuam në spital. Si u bën nëna jote? Mirë, faleminderit. Mashallah, mashallah. Ky kush është? Unë jam Denizi. Denizi u gëzova shumë vla, por përse erdhe ti? Ju, a jeni bashkëshorti i zonjës Nuraj, ose kanë gyllë pënër? Po, unë jam, qëka ndodhi? Unë erdha që falemderohem juve. Qëfar falenderimi? Unë jam gjalli Nergis Ajdënit, zemrën e Nurajet ja dha nënës time. Qka? Nëna ime është gjallë, falë saj. Ai, Denis, ai, tani zemra i shpirtit tim në rajt, por e te ju, apo, ai. Për për qëfar të them, vla, zotit, vla, shërim të shpejt. Unë do të kësha futur brënda, por i rëvë, duhet urgjentisht të tani. Jo, eja brënda, eja të pim qaja o kafe. Engin, qëfar ndodhi? Edhe të Qamili u lejmërova, por nuk ka vetur asaj. Vla, ti duhet të gjesh vetëm një vetur të them. Vla, të duhet vetur. Po. Po, ashtu ne kam vetur, shkojmë ku të duash. Hajde. Por rruga jonë mund të jetë gjatë, duhet të shkojmë largë. Nuk ka lidhje ku duash, vëlla. Hajde atëherë, hajde shpejt. Oskar, shiko. Oskar, ata shpirti mot. Ja nisën në rrugë. Shkoj budallaj, do të shkoj do ta sill Gjana Shmetin. Sa mi shkoj ai? Gjasu çka bore qerdhë dhe ja ndryshoi me një babaj tënd. Pa i vetëm një natë, vetëm një natë kishe vjetur për Gjana Shmetin do të mësoj pa të. Vetëm një natë. Thank you.
duhet të të shikoj të zhveshur. Mirë të të martohemi, Hazal. Njeriu a turprohet nga burri i saj. Jo, të lutem. Më zot, çka është kjo? Ullu, ullu aty. O, zdo, shpresoj të arrim, ne të kishe irë para se të shkojnë. Babi, për nëse nuk arrim? Do të arrim, bi, mos u bëj me rak. Do të marrim vëllajnë tëndë. Shiko këtë pundi. Ne së bashku me djalin e grua si a dhe zemrën urajt, po shkojmë të marrim djalin e urajt. Sigurisht i vëllaj e kureshtarët kuptosht e ko po shkojmë të marrim ne. Kush është djalin urajt, apo jo? Ashtu? Për besë mund të them se jam kureshtar. Vëlla, dhe jo, ne tani po shkojmë të marrim Gjanin. Gjani është djali im dhe i Nurajt, vëllai Gjansut. Gjansu është vajza ime, por nuk është vajza e Nurajt. Pra nëna dhe babai Gjansut janë njerëz të tjerë. Si ashtu? Pse babai është tjetër? Gjansu, tregoj bi. Prej ku të filloj? Fillon nga Hazalli. Hazalli? Hazalli është vajza që e rriti baba Oskani. Do të ishte më mirë nëse themi vajza që e lash. Është pak e ngatruar. Mua edhe Hazalin më kanë ngatruar në spital. Unë jam vajza e vërtetë e Oskanit dhe Gylserenit, pra grua së parë të babait tim. Por pasi na kanë ngatruar në spital, unë jam bërë vajza e Xhihan Gylpënarit, ai më rriti mua. Qenë ka shumë e ngatruar. Në atë kompjuter ka diçka të keqe, Gjihani po gënjen. Për ndryshe pse të bëhet kaq e madhe kjo? Gyseren, të lutem qetësohu. Dal, ne ende nuk e dim se çka ka ndodhur. Ndoshta nuk ka ndodhur diçka me rëndësi, tërkon mos mendo vetëm gjëra negative. Po të mos ishte me rëndësi, Dilara nuk do të vinte këtu të përtas. Hazal! Hazal! Hape derën të them! Hape!
Çfarë ka në kompjuterin? Shiko, nuk po flej as pak. Nuk e hap gojen, sigurisht ka diçka të keqe. Gülseren, të lutem, së pari ta kuptojmë se çka ndodhi, mos bëj kështu. Qetësohu, Gülseren, të lutem dal një minutë, ta kuptojmë së pari. Në lidhje me vajzën, ajo po rri diçka, o Zot. Gülseren, për hir të Zotit, hesht. Zoti na ruaj. Hape këtë derë. Hape. Çfarë ka në kompjuter? O, zë, shpresoj të kemë bërë diçka të drejtë. Shpresoj. Ku është kjoj kompjuter? Fati, përgjigju të lutën, më bëfësha kurban të lutën përgjigju. Të figur e ka. A nuk e ke numrin e zonjës Ajshe? Jo, bi, jo, nuk e mora, ku ta di unë, mendove se nuk do të më duhet, prandaj nuk e mora dhe numrin. Qfar marke është vetura, vla? Nga të di vla, nuk më kujtojt, ishte ngjyre hirtë e erët. Ata edhe ashtu, gjithë morë janë për para, jo, nuk do të arim, jo, jo. Baba, mos bëj panik, do të arim në regull. Do vozis pak më shpejt, mos u bëni merak. Do të jemi kujdesshëm. Unë gopëm, u pastruam të njerdi ku ajë gjumit, apo jo qingjim? A, shpirt, shpirtim, mua, mua. Shpirtim, ku është Daja? Shiko, erdi edhe Daja, qenj. Shpirti Dajës? Në nësërish nuk e ngrën asgjë. Nuk do asgjë, Fati. A të qohemi ne. A e ke adresën e tyre në Eski Shehir? Jo. Ah, si kur ta merje, baba. Bi, unë nuk kisha në vete, nuk e kisha mëndje në kokë, moj. Unë isha si një fantazme gjallë, më bi. Babi? Babi, babi, shiko janë atje, atje. Ha? Po, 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 vla. A nuk janë ata? Ndal, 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 ndal. Fati! Fati! Çka kërkojnë këta nga ne? Kanë ardhur pas nesh, do kërkojnë ta marrin gjallin. Shpejt! Shpejt, në shpejt në dizë veturën. Fati! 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 Hape derën, vla, jam penduar. Se rishe duhet djalin tim, hape derën, pa... Për atë zot, të lutem, Fati. U pendova, po të them. Nën, të lutem, nën, hape derën. Fati, shtype gazin shpejt. Nën, si ta shtyp gazin, a nuk e shikon se në çfarë gjendje është njeriu? Fati! Nën! Nën! Nën, të lutem! Qfar po bën? O s'ka lërë djali, qfar po bën? Eja, birë, birë, gjallë. O s'ka qka po bën ma e djali? Në të lutem, unë jam penduar shumë, të lutem. Jo, s'ka ma e djali. Në të lutem, nuk e lë, Fati. Aja është baba i ti, nuk mund të marim me zorë. Jo, do të marim. Si do të marim, pa lejnë e ti, nuk mund t'i nxjerim as pasaport djalit. Oskar, ne nuk biseduam kështu me ty, ha? Ti na edhe me vetë dëshirë djalin dhe nuk e morëm fsheur azi. Në regull, por pasaj u pendova si qenën. Vla, të lutem, e di se është vështirë të ndash nga djali, por me kohë të mësohesh. Do të mësohem? Vla, si mund të mësohesh pa të? Shiko këta, si ka mundësi të mësohesh pa këta? Ti po luan me ardhmërin e këti fëmije. Ne më mirë mund të kujdesemi për gjanin. Gjendja juaj është në shesh, kush do të kujdeset për të motra jote? Nën, shiko edhe ti humbe një fëmijë. Ti më mire, din se çka do të thot kjo, të lutem më kuptoj edhe mua. Oskar, shiko, çdo verë do të vim. Kur të jesh edhe ti, më mirë, ekonomikisht mund të vish edhe ti atje të na vizitosh. Çka do të bëj unë nëse nuk e shikoj se si rritet ky? Kur do të thirr dhëmi i parë, kur do të thot fjalën mama dhe ujë, kur do të filloj të ecë, nëse unë nuk i shoh këta gjëra, as nuk më duhet mua.
Më mirë të vdes se sa t'u alë djalin juve. Më falni, shikoni, ndoshta unë nuk isha ndonjë burr i mirë për vajzën tuaj. Por unë do t'jem një baba shumë i mirë për nifin tuaj, ju premtoj. Në rregull, Bir, kështu le të jetë. Zoti është problem. Shpirt, shpirt, po të të lë ty voglushim, po të të lë këtu pranë nënës ty. Luan, thua i gjyshës që më t'jaj. Kër t'kesh dëshirë, mund të vishë në vizitosh në veu. Unë sa të rritim edhe pak do t'vi për vizitë e ju. I thua i bje. Oskan, kujdeso mirë për nipin tim. Shiko, nëse nuk kujdesesh mirë, do t'a pësash keq dje. Të përmdoj, nën, mos u mërzis në as pak. Mos u mërzisni. Ju premtoj, kur të keni dëshirë e janë vizitoni nipin tuaj? Kur të keni dëshirë? Kur t'ju bie rruga? Hajde rruga e mbarë! Gjihan, qka ka në atë kompjuter? Asti nuk më tregon, asti as Hazali nuk tregon. Qfar ka në kompjuterin? Gylçere, nuk ka asgjë për të friksuar, a nuk më beson mua? Sigurisht është në lidhje me djalin që vdiq, apo? Nuk më tregon mua, të lutem më trego qfar ka. Gylçere, në asgjë nuk ndodhi. Më beson mua, nuk ka asgjë, më së brengosti, më së frikso. E pse nuk më tregon atëherë? Në rregull të tregoj, Gylçere. Në ato video, është momenti kur Teoman rrëzohet dhe vdes. Ai rrëzohet me kokë dhe humb jetën. Këto janë. Kjo është e gjitha. Në rregull, pra aty shihet se nuk e keni vrarë ju. Dorëzojeni incizimin në gjykatë dhe le të merr fund kjo gjë. Nuk mund ta dorëzojnë në gjykatë, Gylçeren. Pse? Pse atëherë? Sepse në atë incizim Hazali është e zhveshur. Por mos e brengos, asgjë nuk ka përjetuar. Babai ka arritur në kohë. O zot, do ta levanosem tani. Nuk ka asgjë për t'ua levanosur, Gylçeren. Tani duhet të futen në mbledhjen, në rregull. Do të takojmë në mbrëmje. E marrim edhe Azalin dhe do të hanë argvash. Do të flasim. Hajde të puth ty. Mos u shqetëso. Hajde. Hajde. Çka ka ndodhur? Nuk më tregon mua. Sigurisht ka ndodhur diçka. Edhe atëherë nuk më tregoi. Gjyseren, mos bëj kështu. Për hir të Zotit, mos bëj kështu. Zoti Gjihani është babai i Hazalit. Nëse ai ka bërë diçka Hazalit, zoti Gjihani nuk të tregon ty? Ai ja nuk të thot? Shiko, Gjyseren, ka ndodhur kjo, dije kët. Mos bëj kështu për hir të Zotit, mos e shkatro veten kaq shumë. Hajde ja ulu, të lutem, Gjyseren. Gjyseren. O Zot, edhe unë jam habitur dhe nuk e di se çka të them më. Zalbi, hape derën. Hape derën të flasim. Ulu. Bi, a të bërë diçka ai njeriu? Në video je e zhveshur. A jeni puthur? A bët diçka më shumë se puthja? Shiko, Bi, unë jam nëna jote. Pa marë parasi se qka bën, unë nuk të dëboj nga shtëpia. Baba e thot se nuk ka ndodhur asgjë, por unë dua ta dëgjoj prej teje. A ndodhi diçka? Jo, nën. Nuk ndodhi, por ti ishe zhveshur, apo?
zot më ruaj mendjen. Hazal, si ka mos i të kesh bërë këtë? Ti si ka mos i të shkosh me një djalë që e ke takuar në internet? Po nëse gjyshi i nuk arrinte në kohë? Po nëse ai njeri i nxirrte ato incizime në internet? Ti si ka mos i ta bësh këtë vetes tënde? Ne çdo ditë nuk lexonim lajme të tilla, ha? Trego, si e bëre këtë? Në, nuk isha e lumtur, në rregull, nuk isha e lumtur, ish nuk isha e lumtur. Vdesja nga të shprimi unë. Nëse nuk isha e lumtur, ti duhet të shkoshe me njeriu në parë që takon. Ata më sollën mua tek ti vetëm që gjykata mos vendos tua merr vajzën atyre. Ata e pyetën se çka do ndodh me këtë vajzë. A mendojnë për këtë? Ende nuk mendojnë. Ata ende mendojnë vetëm për Johnson. Çfarë vajze je ti? Çfarë vajze je ti, më thuaj? Baba i të soli këtu derisa të përfundonte gjykimi. A të mungon diçka këtu? A i të dha para dhe i mboloj të gjitha harxhimet tua? Çfarë bërë ti? Asgjë nuk të mjaftoj. Nuk të mjaftoj, nuk të mjaftoj apo. Shiko këtu. Kur të konvenon ti, ti din të bësh vajzë shumë e zgjuar. Ti shkove atje duke e ditur se çka mund të ndodhë. Çka ndodhi? Babai dhe gjyshi për shkak të u burgosën. Ata që mos të shqetësojnë ty, nuk e dorëzojnë atë kompjuter në gjykatë dhe babai i ti është ende në burg. Ai njëri flijohet për ty. Ende mua më thua se ende nuk kam bërë asgjë. Çfarë dëshiron më shumë ti? Çfarë dëshiron më shumë nga ata njerëz? Çfarë dëshiron? Çfarë dëshiron? Në rregull, ti nuk mendon për mua, nuk mendon për babain tënd, nuk mendon për gjyshin tënd, nuk mendon për askënd. Së paku mendo për vete. Unë frikohem për ty. Unë shumë frikohem. Më mirë mblidhi mend dhe futi në kokë. Mjaft ishte më, mblidhi mend të them. Ka mundur ta shek të kompjuter. Gjasë ti merë djallën do i martesha. A të ndihmoj edhe unë? Eja, eja, faleminderit shumë, vëlla. Loni ime. Bir. O bir. Bir ime i vogël. A erdhëm në shtëpi, ha? Erdhëm në shtëpi. Hajde lart, vla. Faleminderit, vla, mos ju pengoj unë. Jo, vla, mos e thuaj kështu. Ti e bërë gjitha trupën ne. Hajde rritë shkojmë. Hajde ham diçka. Hajde, Denis. Në rregull.
Ne erdhëm. Mirë ja bëtë. Kalo vla, hajde këtej. A, Denis, edhe ti erdhe, mirë se erdhe, mirë se erdhe, prita mbyll derën pak. Me këtë çfarë bëj? Edhe ato e sollët. Ne në fakt nuk kemi karrocë, ama një ditë do ta brim. Deri atëherë gjana shmejt do të bëhet për ushtri. Modër, merë këtë dhe mos fol shumë. Un ta vë çanin në gjumë. Modër, futën në gjumë të flej, se edhe ashtu pak fjeti në vetur. Hajde këtej vëlla, hajde mos qëndron këm. Faleminderit. Motor, çfarë ka për drekë? Ha, për drekë? Ashtu, unë bëra mishqingje me gjalp, edhe pite bëra me dorën time, kurse për desert, përgatita një ëmbëlsirë që ti të pëlqen shumë. Mos gri me gojë shumë, por më thuaj çfarë ka për drekë? Oskan, unë në këtë shtëpi kam diçka tjetër përpos makaronave, a ke bler mishti që të bëj drekun? Ti bëj një pilav dhe një sallatë dhe unë shkoj të blej pak mish dhe do vi. Po ti nuk e as 5 lek në xhep, Oskan. Si të blesh mish? Është moj vajs. Do të dëgjoj djalit tani sa çuditshme je. Ku po shkon babi? Do dal të bëj diçka edhe do vi të kthehem një herë. Ti mos fol kocë kodën për nënë djalit. Mirë. Valla do të vij. Sigur unë tërkom po flas kocë koti. Budallaj. Dëshiron ti pastrosh duart? Do ishte mirë. Dera e dytë në të djathtë. Rregull. Ha, Denis Bir, të gjithë peshqirët në tualet i ke të pastra, sot i ndërova. Lirish mund t'i përdorsh, në rregull që gjim. Faleminderit. Ai jansu. Sa i bukur është këtë djalë vajz? Ha, heshte të dëgjoj? Nëse dëgjoj, më le të dëgjoj. A thash diçka të keqon? I bukur thash. A, sa i bukur është, shumë i bukur jansu. Mos bëj kështu. Shoku kam i safir, nuk kam se çfarë të shtroj për drek. Aq më gjeti me ty. Un kam 2 nga 50. Faleminderit shoku. Mi ndal nga paga pasaj. Në rregull, në rregull, hajde. Të dua. Sa i mirë që jeti. Mos bëj kështu, do të na keq kuptoj dikush. Ë manjak. Erdha, mos e prek se shumë të nxehta janë. Tani sa e nxora dhe nga fura. Oh, çfarë erë mirë po bie. Sërish pas ke bërë ushqim të mirë, ha? Bravo Keriman. Kjo kuzhina e Kerimanit është shumë e njohur, Denis. Ma jep pjatën që të filloj prej teje? Ha. Oskan? Shoku. A është ende në kujdes intensiv nëna? Doli nga kujdesi intensiv. E morën në dhomë. Një periudhë do qëndroj atje. Por nuk është vetë apo? Tani është dikush pranë saj. Po, tezi është. Erdhi nga Ankaraja. Babi? Ai vdiq kur i kishe 3 muaj. Gushllime, vla. Ai, qofshi ju shëndosh, vla. 3 muaj, apo jo? Një lloj si djali im, Gjani. Ty, si të vdiq, babaj? Ramet pas shpirti. Ka ndëruar jetë në aksident trafiku. Ai, shikon, shiko fatin ti. Denis, çka po bën ti, apo punona, po mëson në qinq? Të dyja. Si të dyja? Po mësoj në shkollën teknike për makineri. Viti i dytë, në mbrëmje shkoj. Kurse ditën shkoj dhe punoj në një firmë për mobile. Ba, përbes të lumë. Të lumë, bravisimo. Unë këti, unë të sa herë të pata thënë të mësosh. Mëso të thashë, e për çka bërë ky? Nuk mësoj dhe kishte nota të dopta. Prej pesës ra në tresh, nga treshi në njësh. Zdo eri t'il ishte. Nuk ishte budala, por shumë i zgjuar. Por a ishte përtac, zdo eri ishte përtac. Njeriu nuk dhe tjetë njët përtac. Ma e përkripën pak. Dhe jo, sa të shërohet në najote dhe të qohet në këmpë, se bashku me Gjansën do të vinë për vizit, apo jo bi?
Sigurisht. Shumë mirë do t'jetë, do gëzohet shumë. Një kohë të gjatë prisni Morgan. Së fundmi i humbëm edhe shpresat, kur morëm lajmë. Shiko, asë njëherë nuk humbet shpresa nga Zoti. Nuk i dije se kujt dhe kush i bën mirë. Shiko këtë gjëti. Nëna jote e mban zemrën e nënës së djalit tim. Zemra e Nurajt na afroi neve. Sigurisht që ishte zemra asaj që na afroi neve. Bije, me të vërtet nuk të pëlqeu? Jo, babi, më pëlqeu, shumë e mirë. Me të vërtet e mirë. Çfarë dëshiron të hash? Çfarë peshku dëshiron bi? Nuk e di, për mua nuk ka lidhje. Gjulçeren? Bi? Nuk e di, unë asnjëherë nuk kam ngrën kalkan. I mirë është, sigurisht. Si, asnjëherë nuk e ngrën. Derisa jetoja unë me nënën Gjulçeren, nuk kemi bler asnjëherë kalkan. Pasi peshku është i shtrejtë së fundmi. Kur erdha në vilë hanim gjëra të ndryshme, asnjëherë nuk kam ngrën. Në rregull, tani do të hash atëherë. Do të proces, por nëse nuk të pëlqen, do të procesim diçka tjetër. Zënja Dilana është mirë? Po, shumë mirë, faleminderit. Dilara, i bëra gati disa pyetje, po të dua shikoj njerë. Në regull, edhe unë i bëra gati disa pyetje. Mirina, do të mi hapish? Gorkem, mos mendo se të përzihem në punë. E bëj këtë që edhe ti të kesh më lehtë. Në regull, unë e kuptoj këtë situatë, por këtu nuk ka pyetje në lidhje me Gjanin. Pse të ketë? Programja nuk është në lidhje me mua? Gorkem, ti je shoqja ime. Ti e di mirë se në çfarë situatë të ndjeshme po kalojmë. Për këtë shkak pyetjet në lidhje me Gjihanin do të më vendosin në pozitë të vështirë. Të lutem që të mos i bësh këto pyetje. Dilara, të kuptoj, por nëse unë nuk i bëj këto pyetje dhe unë do të jem në pozitë të vështirë. Më trego pse u largua nga posti ai. Një sekond. Urdhëro Xhandan. A hyrët në studio? Jo, ende jo. Pas pak do të. Ja, si e, a je emocionuar? Pak. Dilara, a e gjete kompjuterin? Nuk e gjeta, kontrollova në çdo vend. O, Zot, a ka mundësi që Gjihani t'ia ketë dhënë në ildërimit që t'a fshehë? Mundet, por nuk mund t'a pyes. Dilara, 5 minutat e fundit. Në regull, Gjandan duhet t'a mbyll. Në regull, shpirt, ka lëfshmir. Nuk e ka marrë. A thua unë duhet të mundohem të kuptoj diçka nga ildërimi? Në fakt, edhe nëse është ai, nuk mund ta marr. Ti po mundohesh shumë për atë kompjuter, më shumë se sa duhet. Si të mos mundohem, ai kompjuter është shumë i rëndësishëm. Harun, unë çdo kujt mund t'ia lexoj mendimet, por mendimet tua nuk mund t'i lexoj. Pse? Ndoshta pasi nuk mund të më kuptosh mua. Pesë sekondat e fundit, fillojmë. Përshëndetje, sërish jemi së bashku në programin tjetër, ditari financiar. Misafire sot e kemi drejtoreshën e re e kompanisë Dark Blue, Dilara Gyrpënar. Zonja Dilara, mirë së erdhët. Ne ju falemderojmë juve që basë gjitha atyre angazhimeve që keni ndako për ne. Shpirt, të flasim pak. Qka du të flasim? A erdhe këtu pasi je hidhruar me mua? Bje ime e bukur. Pse të jemi hidhruarun, për kundrazi erdhët të të kërkoj falje. Falje? Po, pasi unë e bëj tani atë që duhet ta bëja që më parë. Nëse edhe nëna jote më lejon mua, unë dua të shkruaj mbi emrin tim. Me të vërtet? Po, i thash ildërimit, ai doha proces gjyqësor. Gjulçeren, kjo paraqet problem për ty. A, lumturia e Hazallit është më e rëndësishme për mua. Çfarë po thotë ti? Ti e bija ime, Hazall. Unë do e bëj atë që duhet ta bëj që nga fillimi. Të lutem më fal. Babi, pasi ti më pranosh si bijën tënde, una do të mundem të kthehem në vilë. Hazal, çfarë po thotë ti, çfarë vile? Si ka mundsi të flasësh kështu? A mund të flasësh kështu tani? Nuk të ka hija as pak. Ai pse i dhrohesh? Unë vetëm bëra pyetje. Bija ime e bukur, unë po flas. Se do të të pranoj si vajzën time, ti po flet për vilën. Çfarë lidhje ka kjo? Ka disa muaj që ti nuk shkon në shkollë.
ke mbetur shumë mbrapa me mësim. Së pari shikoj këto gjëra ti, vazhdo me shkollimin ti, të lutem këto bëj një herë. Në rregull, shiko unë. Në rregull, babi, e kuptova se nuk mund të kthehem atje. Ku nuk mund të kthehesh, bija ime e bukur? Në vilë apo në shkollë? Në rregull, babi, mos u hidhro. Vetëm pyeta. Bija ime e bukur, nuk hidhrohem. Ti jetove në vilë. Por bëre shumë gabime të mëdha. E mërzit të gjithë familjen. Të gjithë. Gulserenin, Dilarën, Gjansun, mua dhe vetën tënde. Mos bëj kështu, bija ime e bukur. Për të shkak të larguan nga vila ty. Për këtë shkak ti duhet të mbushësh me mend. Mundohu të bësh një jetë më të qetë dhe më të mirë. Edhe unë dhe nëna jote jemi pranë teje. Gjithmonë do jemi pranë teje. Të lutem. Si drejtori i kompanive Dark Blue 12 vite ishte bashkëshorti im Gjihangir Pënar. Javën e kaluar në atë pozitë kalova unë. Cili është shkak për këtë ndryshim? Detyrimet. Posti i drejtorit është një post që kërkon kujdes dhe përkushtim të madh. Gjihangir Pënar 12 vite me sukses të madh e bëri këtë detyrë. Por vitet e fundit ai është lodhur shumë dhe nuk ka përqendrim maksimal. Për këtë shkak ai dëshiroi që ta dorëzoj këtë post. Ky është vendimi i përbashkët edhe i Këshillit Udhëheqës. Sipas jush, është normale kjo kontrolli inspektorëve financiar? Po, normale dhe e nevojshme. Kompanitë e mëdha si kjo e jona kërkojnë kontroll dhe inspektim. Këto kontrolle rutinore na mundsojnë që të përmirësojmë gabimet tona. Normalisht që të prosperojmë edhe më shumë. Të lumt, bravo. Sa që e kemi kuptuar nga shtypi, gjatë kësaj kontrole rutine janë hasur edhe disa punë të paligjshme. Çka do të thoni në lidhje me këto? Në kompaninë Dark Blue ne kemi afërsisht 1200 të punësuar. Nga të gjithë ata, 100 prej tyre janë udhëheqës. Për këtë shkak ju jeni të detyruar që këtyre personave tua jepni të drejtën dhe legitimitetin për të nënshkruar si të pavarur. Kuptohet mes tyre njerëzve ka dhe njerëz të këqij. Tani të japim një pushim të shkurtër, pastaj do të vazhdojmë sërish. Çka ndodhi? Pse më shikon ashtu? Haruna nuk e shikon pak më ndryshe Dilarën? Si mund ta shikoj ndryshe? Gruaja është e bukur, e zgjuar, e sjellshme. Mbi zotron çdo gjë ajo. Ti po thua se të pëlqen ajo? Po. Pa të pengon ty diçka? Sigurisht që po. A, nuk mund të pëlqej? Mund të pëlqesh, Harun. Por nuk je detyruar të ma thuash në fytyrë. Harun, unë për ty po mundohem këtu. Unë po merrem me Dilarën dhe kompanitë e saj për shkak teje. A je e sigurt? A nuk është për shkak se uren Dilarën ti? Se ajo të nënshmoj ty. Apo pasi ti ke dëshirë që të përfitosh nga pasurie e saj. Apo vetëm për mua. Mos bëj kështu bukuroshe. Të lutem mos bëj kështu bukuroshe. Mua nuk mund të më gënjesh kështu. Ku po shkon? Në shtëpi. Në shtëpi. Harun, ti prej kur ke shtëpi? Natën e mirë. Dilara, kemi pranuar shumë porosi. Pas kemi numër të madhë shikuesish. Bukur. Në reportajnë e arshëm të flasim për qëra më të buta. Për jetën tonë dhe në shtëpi. Si është të jesh edhe një grua, por edhe një udhëhecë në kompani. Na intereson si mund të kujdesesh për të dyjat. Nuk besoj se do të kem kohë, Gorkem. E di, por unë jam në dispozicion çdo herë. Natën e mirë. Natën e mirë, babi. Hajde, hajde, ngjitu lartë. Më falë, ajo sërish tha gjëra të kota. Mos falë kështu, Gulseren. Nuk ka problem. Hajde, natën e mirë. Hajde, natën e mirë.
Unë qka bisedova me ty, pse më tërpron mua? Baba i të thosë se do të pranoj si vajz, e ti ende po thua vila. Problemi jytë është vetëm vila? Po, vila. O, zotë më faldurim mua. Sigurisht që do tjetë vila, qka me ndon ti? Kur babi do të më pranoj si vajzën e ti, ku do tjetoj unë? Sërish tu, apo? Po Gjansu? Gjansu sërish do tjetë në vendin që e miritoj unë. Atëherë qëfar kuptimi ka kjo që dëshiron të apoj babi? Kur do të mësosh të ish falenderuese ti? Pse të jenë falenderuese? Pse të jenë falenderuese? Ti as pak nuk më kupton mua, apo? Unë nuk i dua parat. Problemi im nuk janë parat. Unë e dua jetën që e meritoj. Vetëm ata e dua unë, a nuk e kupton? Unë si vajza e Gjia në gjyrë pënarit, dua të jetoj një jetë që e meritoj. Pra unë nuk e dua jetën e Gjansut. Unë dua të jem si ajo. Të kem respekt. Ti kërkon respekt dhe të të vlerëson njerëzit, apo? Ti dëshiron të të vlerëson njerëzit, atëherë duhet të kesh kujdes në sjelljen tënde. Njeriu me sjellje meriton respektin që ka. Ti çka bërë që të meritosh? E doje hipodromin, pastaj aktrove sikur nuk mundesh të ecish, pse të respektojnë njerëzit ti? Unë nuk jam e birësuar, në rregull, unë nuk jam e birësuar. Unë jam vajza e vërtetë e Gjian Kyrpënarit, dhe si vajza e ti e vërtetë dëshiroj ta jetoj jetën që e meritoj. Unë nuk dua të jem vajza e ti vetëm në dokumente, kuptove? Në rregull, hajde dil jashtë. Unë nuk dua të flas më shumë. Jo, edhe ashtu unë flas me murin. Po me muri flet. Nuk jam jetim. Të kishëm ledhur robot. Për mrekulli ishe, nuk mundesh ati heqë sytë prej teje. Ende nuk mund të besoj. Tani po e shikoj reprizën në internet. Gëzohem që të pëlqeju, Harun. Por u shqetsova pak, u mundova shumë që mos të gaboj. A je e lodhur? Po, e lodhur jam. Aqë sa nuk mund të vishte unë? A nuk ka përgjigje? Harun, si kurson të mos përgjigjen për këta? Në regull, do një natë tjetër do të pyës sërish. Qka do të bësh nëse nuk përgjigjem sërish? Sërish do të pyës. Do të pyës deri sa të më thuash nuk jam e lodhur dhe të vi. Natën e mirë. Me padurim po pres. Natën e mirë, Harun. Qenë ka ke Dilara? I lumë për besë. Shiko, ajo e pyet, e pyet, kurse ajo me një heri përgjigjet. Shikoj komentet poshtë. Shiko, shiko. Sikur në Turqi të gjithu dhe heqësit e kompanive të mëdha të jenë si Dilara Gyrpëna, Turqia ekonomikisht dhe ishte e para në botë. Dilara Merkel, kryeministre. Shiko, shiko. Mjafton të kem një shef si Dilara edhe nëse ka milion dolar borgjë. Ajo grua bëri çmos dhe e largoi burin e saj. I lumt Dilarës. Me të vërtet i lumt. Mos e merr shembull këtë pjesë. Por merr shembull pjesën e kryeministrës.
Nuk ka mundësi, Solmaz. Në këto analizat e ADN-s sigurisht ka ndonjë gabim. Do ta shikosh. Ne jemi vllaj e motër. Shikoj Dilarën. Kemi kokë të njëjtë. Alper, Dilara nuk e din këtë. Çka nuk din? Se ju nuk jeni vllaj e motër. E, çka të bëj? Atë përgatis një raport të rrënshëm të ADN-s. Nuk është ide e keqe në fakt. Bëj edhe këtë që të dua unë ty. Hajde. Ku mbete? Po mendoj, Alper. Po mendon. Ti, kujdes mos të dijet motori. Ti u vendoste dhe mbete prana ti Harunit. Ai nuk të jep asgjë ty. Nësa ata nesër pas nesër të nxjerrin nga puna, do të marrin fund ne. Ti shikoj paratë që vinë në shtëpi. Pastaj çka të bëj unë? Çka të bëj, ha? A shkoj te Harunit dhe t'i them se unë jam vllai i Dilarës dhe ti duhet të më duash mua? Of, Alper, nuk kupton as pak. Mbyllë. Përshëndetje zoti Gjihan. E jazme. Ku është kompjuteri? Kompjuteri? Po. Ozani e mori atë? Nuk asolli juve? Ozani e mori? Po. Azme, unë të thasht ja japesh Ozanit? Pasi më thiri ti, më thiri dhe aje, zotri Gjihan. Oj, Luani, nipi imi bukur, shpirtim. Ti e më i madhi, ti e më i miri. Si e ti mirë? A e mirë gjysh? Mirë jam, hajde. E kaluar qoftë. Faleminderit. Faleminderit, Luani. Kush është, babi? Ma jep. Alo? Baba? Babi, babi. Shka ndodhi? A u habite? Baba, ti, kur dole ti, baba? Po dola pasi po flas me ty mirë. A mund të ma jep është Ozanin, baba? Jo, nuk mundem, tani është i zanë, pastaj do të flasim. Baba, ma jep Ozanin. Hajde mere birë. Baba! Baba! Zonje Emine, unë do dal pak. Teshe që duhet të dërgonë në pastrim kimik i lashën bishtrat. Sot duhet t'i dërgoni. Në regu, zonje Dilara. A, zotri Rahmi. Përshëndetje. Baba? Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Të pas kanë liruar? Po dola. Mirë se erdhe. Ozan, a do të më tregosh se si e nxorë gjyshin? Me depozit? A sërish nga Haruni kërkove para? Birë, ty të pyes. Emine, mirë më ngjesi. Si e? Urdhëro, zotri Rami. Faleminderit. Ushqimi. Faleminderit. Merë birë. Gjysh, shumë është. Pa tjetër se duhet të hash, mua nuk më hatë pa ty. Për bes 24 orë dhe të ha ushqim të lëngshëm. Çka ishte ai ushqime ashtu i thatë nga kantina? Ti si e Dilara? Mirjam, baba, faleminderit. Me të vërtetë si dolet nga burgu? Një pimore, lani im shpirt, për bes një jeti. Ai Gjihan as gishti nuk e lëvizi. Hajde Gjihanin ta lëm me njan. Por unë prita më zvalë ti do të bësh diçka. Por edhe ti nuk bërë asgjë. Përbes jam hidhruar shumë Dilara. Baba, mos flisni kështu, ju lutem. Ti e din se sa shumë probleme kemi ne këtu, ha? Lere për irë të zotit, çka nuk di unë. Unë pse hyra në burkë, pse hyra? Për shka këtë vajzës tuaj? Unë u bërgose që të shpëtojnë derin e bijes tuaj. A kështu revanshojeni? Në regull, baba, kjetë të drejt. Por më besoni se edhe unë u mundova. Me të vërtetë edhe ty të lumtë, Ozan. Nuk e di se si e lirove gjyshin prej atje, por... Do të tregoj. Gjysh? Ha, shpirti im ka ardhur mbesa ime, uf. Pas ke dola, daj? Dola, mbaroj kjo angth, hajve e ja ullu shpirti im. Zemra ime. Alo, Gjandan? Gjandan, babai ka dal nga burgu. Çka?
si ka dal? Nuk e di. Më drejt, Ozani e ka nxjerë përsi. A nuk e pyet ti? Gjandan, unë mendoj se ai e ka gjetur kompjuterin. Tani incizimet e Hazallit do dalin dhe do turprohemi ne. O, Zot. Nejse, unë do të interesohem të shikoj se si ka ndodhur. Gjandan, të lutem intereso. Shumë jam e shqetësuar. Në rregull, shpirt, do të lemërohem. Hajde, të puth. Deja, gruaja që pritej është drejtoresh. Dilara ti e bërë drejtoresh e kompanis. Të uroj ty. Faleminderit, Alper. Unë me të vërtet mburëm me motrën time. A erdhe të flasësh kocë koti këtu? Dilara, e di se nuk të pëlqen as pak që jam vllau yt, por njeri ju nuk mund të zgjedh familjen, apo? Shiko, të solla lule ty. Si jeni ju, apo punoni mirë? Në fakt i duhet të jesh në faqet kryesore të gazetave. Shpresoj se punojnë si duhet. Nese, unë blodha shumë statistika për ty. Këto janë të gjitha gratë që kanë funksionin e liderit në botë. Si mendon të përfitosh diçka nga ata? Alper, kam shumë punë, duhet të punoj. E di, shpirt, edhe unë kam një mbledhje ku duhet të arrij. Për të shkak, kërkoj leje prej teje. Por të lutem, mos më harro. Në rregull? Ti më le si azjat që mua. Ti dole vetëm kurse babin e le të kalbet në burg. Cili djalë le bën këtë? Tani pas jam liruar, sërish jam fajtor, apo? Baba, Hazalli është mbesa jote. Mbesa. Si ka mundësi të lejosh që dikush tjetër të shikoj ato pamje, baba? Lere pritër zotit, çka po thua? E, shikoj këtë. Shiko se a ka ndonjë pamje me çka do të turprohet Hazalli. Eja. Fillimi i kësaj video është fshirë, baba. Kush e bëri? Po, Ozani e fshiu. Ozani? Po, Ozani e fshiu. Ozani ka shok të zgjuar për këtë punë. Baba, keni luajtur me dëshminë. Kjo është krim. Nuk është turp ti fshesh dëshmi, kurse që ka turp të luash me to. Shko dhe paraqit të djalin tënd. Ti duhet të jesh krenar. Kjo djali i të pa mos e nga thruar Hazallin e liroj edhe gjyshin, por edhe babin e ti. Sfar djali i të i malkuar qofsh? Qofsh i malkuar. Falemderit shumë, vëlla. Për shkak të i dhe babi dhe gjyshin janë të lirë. Si është gjyshin, mirë? Shumë mirë, i disponuar erdi në vete. Ai ishte mërzitur shumë, sigurisht ai është në moshë të shtyrë. E kaluar qoftë, kaloj mbaroj më. Për shkak të e xhaxha. Edhe personi që mërët me kompjuterë që nga shumë jashtë. I tillë është. Ozan, dëgjo, për kjo gjë do të mbetet mes nesh, e din? Pikërisht, vëllai, mes nesh. Ozan, bir. Bir. Falënderit shumë, xhaxha. Edhe unë do të shohem tani. Kam shumë borxh ndaj teje, nuk e di se si do ta paguaj. Unë çdo herë do të jem pranë teje, nuk ka borxh. Ozan, ti je një djalë mrekullueshëm. A sikur edhe babai të mendonte kështu. Si? A nuk mendon kështu? A i po gabon shumë. A i duhet jetë krenar me ty. Falënderit shumë, xhaxha. Mirë që të kam. Hajde, pa merak. Shihemi. Gjithë mirat, shihemi. Shiko punën e Zotit, vëlla. Djalli erdhi këtu të falenderohet pasi zemra e Nuradja implantua nanës së tij. Pastaj ai na tha se do t'ju dërgoj juve. E shikoti, sa histori e çuditshme që ka. Fati pra vëlla, fati. Në rregull vëlla, por gjyshja dhe Daja a nuk kundërshtuan për të dhënë djalin? Në fillim kundërshtuan, por deri kur vëlla? Së fundi un jam babai i tij.
Edhe po të lajmëroni polici, çfarë do ndodhte? Po, ke të drejtë. Urime os kanë. Faleminderit, faleminderit Engin. Dgjoj, unë nuk mund ta besoj. Unë si të thash atë fjalë? Si u thash, merrni djalin tim me vete? Me të vërtetë, si e the këtë fjalë ti? Si mendon ti? Unë shkova pas mendjes së asaj. Ajo më tha që nuk mund të kujdese Moskan, nuk mund të angopin barkun ton, mos të qmend ajo. Qka është kjo? E kanë gatruar adresën sigurisht. Po ku ta di unë, po vinë zërat të quditshëm? Nese, tani erdha në garaj, do të lajmërohem më vonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Cili jeni mjeshtri Engin? Unë jam, urdhroni. Mjeshtër, shikoje këtë. Kur e shtyp gazin dalin zërat të çuditshëm. Unë mund ta shikoj, nuk ka problem, por më mirë dërgoj në servis. Në servis nuk ka problem, por nuk mund të gjej termin. Atje duhet të pres radhë mjeshtër. Kuptova, kuptova. Një shoku im më tregoi për ty. Ai më tha se kupton shumë për motor. Të lutem shikoje pak. Faleminderit. Kuptoj, por prit ta shikoj një herë. Prit ta shikoj. Kur të vi ta marr? Përbes, pa mos e shikuar nuk mund të them asgjë. Më thuaj parafërsisht, nesër pas dite? Oskan, jepja një kartë vizit. Mere vla. Lemrohu në mëngjes dhe do të tregojmë se a do të rregullohet. Si mund të gjej taksi këtu? Dilda e shitorja, atje ke taksi, do të gjesh. Në rregull, miru pash. Qelsat janë sipër. Punojmë bashkë. Tung, tung, tung. Shiko, shiko. Shiko se çfarë vetura vozisin njerëzit. Vla, kjo nuk është vetur, por përbindësh. Oskan, ti a di se sa kushton një veturë e re si kjo? 100.000? Ti s'ke lidhje nga jeta. 100.000, 200.000, 300.000, 400.000, edhe më shumë bile. Çfarë po thua? Sigurisht. Shiko ti, njerëzit ta japin gjithë ato para për një veturë? A është kjo drejtësi, vëlla? Fati, vëlla, fati, çfarë të bësh? Dikush han mishin e dikush farat. Fati, fati. A ta provoj pak, vëlla? Jo, ecë. E atë hash pide. Hajde, hajde. Na u bë barku pide. Zënja Dilara, këto erdhen për ju. Faturë. Ka është kjo zonja Emina? Nuk e di, e soli postieri. Baktiari e ka pranuar, po të doni do t'a pyes. Jo, në regull, nuk ka rëndësi. Dilara, unë asë njëherë nuk e dita se si të thëras ty. Sarë që të thërisja nën ty, ndjeja vetëm si kur në të bëja ndo një gabim. Pasi unë vite me radhë, di këtë jetër e Dianën. Vite të tëra një njeri o të huaj i kam thënën. Pasi të njoha ty, të gjithë emosionet e mija unë gatruan nën. Në momentin e parë kur të takova ty, deri në palë që ndjeva se ti e nëna ime. Tani me dashurin më të madhe dhe me gjithë zemër të thëras nën ty. Nën, shpirti im. E di, në fillim nuk më dëshiroje mua. Ti nuk deshe ta pranësh se unë jam vajza jote e vërtet. Vajza që mbajte 9 muaj në bark ti. Por pastaj më deshe. Më the se më do shumë. Por unë asnjëherë nuk isha e sigurt se më don mua. Dhe nëse më shikon si vajzën tënde. Për këtë shkak bëra shumë gabime. Unë kisha shumë dëshirë që ti të më duash mua dhe të më njohësh si vajzën tënde. Edhe nëse ti nuk më don as pak mua dhe nuk jetë dëshirë të më takosh, dije se unë çdo herë do të dua ty. Pasi ti je nëna ime, ti më mbajte në bark mua, ti më linde mua, por qoftë edhe një herë nuk më mbajte në prerë. Unë jam vajza jote të cilën ja dhan dikujt tjetër. Nën,
Shpirtim, po të kesh dëshirë mos më shikon në fytyrë mua. Mos ma dëgjo zërin mua. Mas një herë mos u interesu se në çfarë gjendje jam. Se sa jam e mërzitur për gabimet që bëra. Nuk ka rëndësi edhe nëse nuk e di se sa vuajon. Mjafton ta di se më ke falur. Unë kam shumë nevojë që ti të më falësh mua. Vajza jote e cila të don shumë me gjithë zemër. Vajza jote? Hazali. Gjandan? Dilara shpirt, a mund të flasim pak ne? Sigurisht të dëgjoj ty? Në fakt, do t'jetë më mirë të flasim sy në sy. Ndodhi diçka, mos më bëmë rak. Videoja është dorëzuar në gjykat. Për këtë shkak e kanë liruar sotri Rahmiun. Pikërisht si dyshoja. Hajde e ja të flasim pak. Në regull ku je? Në vendin e zakonshëm. Në regull, tani po vi. Ozana po mëson? Jo, po shikoj diçka në kompjuter. Edhe ti le pas dorë shkollën, nuk po shkon as pak? Gjanë se unë po pauzoj në shkollë. Çka? Po pauzoj pra? Këtë vit nuk do të shkoj. Vitin ardhshëm. Mos fol kota, mund ta humbësh vitin. Gjanë se edhe ashtu humba vit. Nuk kam hyrë në asnjë provim. Nuk kam shkuar rregullisht në shkollë, edhe ashtu jam pas. Së paku mos harxoj para kot. Mos fol kot tani, nëse vendos, çdo gjë mund të bësh. A e dinë nga këta? Sigurisht që jo. Po të dinte edhe ti do të kishe kuptuar moti. Nëna do të kriste kiametin këtu. Ozan, pse bërë një gjëtë të tilë? Gjansu nuk mund të koncentrohem, a kuptove? Po shkoj në shkollë dhe jam si një i vdekur, si një fantazm. Asgjë nuk mund të bëjnë, nuk kuptoj asgjë. Me një në tërkohën e kam tek problemet këtu. Ti i dhërojsh me mua, si kur ti e në situatë më të mirë. Unë së paku ja dalë disi në regull, kuptove? Shiko qdo kush është shumë keqë, kur ta kuptojnë nana dhe babaj do mërziten shumë atin. Nëse nuk të regon, nuk do ta kuptojnë, nuk do të regosh. Kështu as kush nuk do të mërzitet. Gjënsu të lutëm më kupto mua, shiko të lutëm. Uf, edhe unë jam mërzitur, nana nga një ranë, babin nga nga tjetër, qdo kush është në një vend tjetër. Mirë, por kjo nuk është diçka e re. Ka kohë që jemi kështune, apo? Në regull, mos u mërzit, mos e diskutojmë më shumë për këta. Ja të dalim diku. Jo, hiç nuk dua. Unë të shkoj të mësoj pak. Së pak unë si vjeta mbaroj shkollën e mesme. Mbaroj, mbaroj. Mos më shiko mua. Mirë se erdhe shpirt. Mirë se të gjitha shpirt. Eja, ullu, a do të pish diçka? Jo, unë do të ha diçka, lukti më dhem shumë. E, kush e dorëzoi kompjuterin në gjykat? Dëshmine ka dorëzuar Ozan Gyrë Pënar. Qka po të ndonë të bëja i djalë, gjithë qka po bënë me kokë të vetë. A i dhe më parë kërkoj para nga një shok imi që të lepë depozit për Gjihanin. Tani dhe kjo doli. Nga cili shok? Nga një shok i vjetër që e kisha në shkollë, para pa ko e sërishu takuam më të. Si ashtu? Si u takuat? Thjesht pra, për një qas më doli për balë. Unë e pyeta për klinikën në Dubrovnik. A i më tha se do të më ndihmoj mua. Sigurisht pasi u zbulua, Hazali nuk pati nevoj. Për 20 vite sa shumë ndryshojnë gjëra, Gjandan. Aja atëherë ishte një student i rinë nga Samatja. Kur e pash tani nuk mundesha të besoj. A i ka përparuar shumë në punë dhe kompani. Ishte bërë biznismen i madhë. Nejse, ti kthehemi temës tonë. Ti kthehemi. Faleminderit.
Faleminderit, vla. Ma jep një fysh, vla? Faleminderit. Po kërcen, nuk mund të që të presësht deri nesër, apo? Ata edhe nëse dënon, do të marrë një dënim të vogël edhe atë mund të paguen me para. Do të ishte shumë mirë nëse e gjenim atë kompjuter. Problemi im një vetëm është kompjuteri. Unë duhet ta shikoj se në çfarë gjendje është Hazalli. A është në gjendje që do të na dëmtojnë të dyja? Ndodhi ajo që ndodhi. Ato pamje edhe nëse janë të mira edhe nëse janë keq, nuk kemi çka të bëjmë. Ne tani duhet të flasim për situatën e Xhihanit. Pasi ai shpëtoi nga kjo akuzë, ndoshta do të ketë dëshirë që sërish të kthehet në rolin e udhëheqësit të kompanisë. Në fakt, edhe kjo nuk është e lehtë, por ai edhe nëse shpallet i lirë, sërish ardhmëria e tij u lëndua. Këshilli e don atë. Ata e vlerësojnë dhe i besojnë ati. Nësa i dëshiron që sërish të zgjidhet udhëheqës, punët mund të ndryshojnë. Zotri Gjian, urdhëroni. Si e zonja Amina, a jeni mirë? Faleminderit, po ju? Faleminderit, dhe unë jam mirë. O zani në shtëpi është? Po, brenda. Në regull, tregoni se po e presë jashtë, le të vi këtu. Në regull. Si e birë? Më ke kërkuar, baba? Birë, njeri u spari pyet, si e baba, a je mirë, spari e përshëndet. Përshëndet je baba, si e, a je mirë, a është do gjë në regu? Mirë jam birë, mirë. E, që ka ndodhi? Cilë është grindja jo në radhës? Cilë është problemi radhës? Videoja, po? Ka e detyrova të ndryshoj ato video. Kujt i the, kujt i ja tregove? Baba, qoftë një herë mu falëndëro mua, të lutem. Të shpëtova ty dhe gjyshin, Hazallin, pa mos e lënduar askënd. Të lutem, qoftë vetëm një herë mos kërko llogari prej meje. Ti mendon se nuk e ke dëmtuar Hazallin? Baba, çka ka lidhje kjo me dëmtimin e Hazallit? Ozan, ti nuk i pe ato pamje birr? Ha? Ti atë ngjësima nuk e pe se në çfarë gjendje është Hazalli, si edhe diku tjetër. Baba, këtë gjë e bëri një shoku im. Ne i fshim ato pamje. Birë, si mund t'i besosh këti i shoku? Pse nuk beson? A i fshiu ato pamje dhe i largoj në prezencën time. Birë, qërë dhe me thonë i fshiu? Në botën e kompjuterve dhe në botën e teknologjisë, a ka diçka që do thot fshirje? Ozan, qërë po fleti? Nësa i person vjen dhe në bën shantaj neve me ato pamje, qërë do bësh? Lëre këtë, për qërë të bëj Hazalli, birë? Baba, qëka të bëja? Qëka të bëja, baba? Una duhet të lejoj që gjyshi dhe ti të mbeteni atje. Unë duhet të rizikoj dhe e bëra atë që duhet të bëj. E rizikove Hazallin, po, motrën tënde. Unë shkaj bëra Hazallit, baba. Birë, unë sërish po them ty,
Në këtë botë asgjë nuk fshihet. Por nëse ai e ka ngjësuar në ndonjë hard disk tjetër, pastaj nëse ai të ka thënë se e ka fshirë. Baba, nuk po kupton. Mir. Duart i kisha të lidhura, ishte e detyruar të rrezikoj. Çka të bëja? Ozan Bir, tani un po të pyes diçka. Por do ma tregosh të vërtetën. Ti përgjigje me gjithë zemër. Në rregull? Nëse këtë gjë e kishte bërë Jansu, do i tregoje shokut tënd që ti fshije ato pamje. Fol. Jansu nuk e bën atë që e bëri Azalli, baba. Azalli nuk është njëri bir. Çdo kush gabon. Po nëse ajo i besonte dikujt që nuk duhet t'i besoj, Zoti na ruaj të themë se edhe asaj ndodhi diçka. A do i jepi ato ngjësime ose jo? Ja pra, shikon. Pasi atëherë do bisedoje për Jansun, nuk do t'i kishe dhënë. Edhe ajo është motra jote bir. Edhe ajo është një vajzë re, dhe ajo është njëri. O birim, e di se nuk ishën dhe një qëllim të keqë. Në regull, më dërgo të ka i shokujit mua. Baba, nesër do të zgjedhim. Jo, ta ne ozan. Hajde bir, hajde i vetëmi. Hajde, hajde. Këto punë nuk presin të nesër, hajde. A, alo, Burak, si e? Përshëndetje, Ozan. A je lir? Babi dëshiron të njoftohet me ty. Ai dëshiron të bisedoj me ty në lidhje me atë videon, diçka. Kuptova, Ozan, kuptova. Sa nuk është shumë vonë, ti sërish mbli dhe këshillin u theqës Dilara. Është kush që ti të bësh votim dhe të zgjedhësh veten drejtoresh? Në regull, Gjandan, e kuptoj këta. Së pari do të shkurërzohem, pasaj. Do të shkurërzohesh? Po. Po shpejtojnë shumë, Dilara. Ndal pak ta matim pulsin. Të shikojmë se çka vallë mendojnë ata në lidhje me këtë. Gjandan, çfarë pulsi do të masin? Kush çka mund të mendoj? Dy njerëz të pjekur po shkurërzohen, aq. A ka diçka më të natyrshme se kjo? Pastaj, unë me të vërtet nuk dua të nxjerr shpallje për këtë. Dua që çdo kush ta di. Mes meje dhe Gjihanit nuk mbeti asgjë. Ai le të shkojë dhe le të bëj çka të dëshirojë me Gjulserenin. As lajmërohet, as pyet. As në email nuk është përgjigjur. A thua vallë nuk e pranoi letrën? Qoftë për të mirë, po lajmërohet Azalli. Aman, motër, mos u përgjigj, mos na e sill sërish atë të çmendur këtu. Ke të drejtë për bes, lere. Do të përgjigjem unë. Ndoshta është diçka me rëndësi. Nëse ajo ankohet te zotri Gjani, do të kem problem pastaj. Mirë, ti e din, motër. Urdhëro, Azall. Emine, a është nëna në shtëpi? Nëse pyet për zonjën Dilara, po, ajo erdhi. Pse? Në shtëpi është, do të thotë. Pse më pyet mua bi? Lajmërova asaj dhe pyete. Ashtu, unë ja dërgova një pako asaj, a e pranoi vallë? A ishte një zarf i verdh, pak më i madh. Aha, po, po. Në skaj kisha vizatuar një lule. Unë ja dorëzova asaj. A e hapi? Po, e hapi. E mandej? Asgjë. Doli jashtë për darkë. Ajo nuk tha asgjë, apo? Azall, për besë nuk e di se çka i dërgove, por zonjës Dilara nuk e interesoi as pak. Me kë po flet fshehur aziti? Çka po bën? Ma jep dua të shoh me kë bisedon. Ti shko dhe bëje burekun tënd. Ma jep të them. Lëre, ajo është private. Jo, më ti nuk e asgjë private. Çka do të thotë se nuk kam lërm? A sërish gjete dikën në internet? Ha, regjistrove si e mine që sërish të më ngmashtrosh mua. Ha. Lemrou, lemrou, lemrou. Çka ndodhi? Emilia Çenka, apo? Hajde tani shko dhe bëje burekën tëndë. Emine si lemrove.
Ti e lutë që të vinë në Dilara dhe të të merë ty? A e din si u përgjigja ju grua tani? A e hazal qka kesërish? Hazal qka kesërish, tha. Hazal më mirë dil nga jetë e saj. Sa shumë beturina ka, dhe këto nuk ka se kushti edhi, është do gjë unë duhet a boj unë. Aj, kjo qka është? Qka është kjo? Aj, kjo, aj, kjo zemra i me, aj, kjo zemra i me. Jepi gaz, jepi, jepi. Jepi, jepi, jepi. Në regull, në regull. Përbesi sa hatë po puna. Të lumë shënduar, Dmik. Hajde në mbush nga një qaj. Qfar qaj? Ha? E shko në shpi pi qaj. Kush mund të jetë tani? A, këri manjaku. Qka sërisht? E ti me njëherë të vishtë në shpi, me njëherë. Si urdhëro, komandant. Kush jeti që me e urdhëra mua? Letër, erdi, letër. Eja me njëherë në shpi. Idiot! Qfar letëre? Aj, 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 aj. Qka ndodhi? Motor, qka ndodhi, maj? Aj, qumshti, qumshti u derd, qumshti u derd. Qumshti, zotit malkov ty, zotit martë kokën ty. U me ndodhi se ndodhi t'i qka djali. Hajde në shtëpi, hajde. Dile dhe ja me njëherë. Dile dhe ja në shtëpi. Dhe vendose me cilin kuor ti do t'i biesh kokës të ndi. Eja të flasë me shfakur do t'i biesh kokës. Manjaki e përbetuar. U është derdhur qumshti ndërsa ajo bërte sikur i ra tavani mbi kokë. U mendova se ndodhi diçka djalit. Motra jote e ka këtë vesë, pleshtin e bën deve. Gjatë gjithë jetës është kështu kjo. Qëllimi i kësaj gruaje është që t'i zmadhojë gjërat. Në, në, në. A në shtëpi po shkon? Në shtëpi do shkoj vëlla. Jam lodhur sot, dua të shtrihem. Hajde mbyllë. E edhe ti. A të çoj? E lërat muhabet. Unë do të regulloj, Oskan. Unë do të regulloj, shkoti, shko. Shko dhe kujdesu për djalin tënd. Faleminderit, qohu, shihemi. Ai bir, a të bëjt nevoja ty? Ty të bëjt nevoja? A erdi babi. Babi nevoja, babi nevoja. Ja pra babi, nevoja. Bir, bir, djaloshi, luanim. Biri, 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 oh. Oh, shpirt, a të mori mali për mua, bir. O të bëfsha kurban ty. O të bëfsha kurban ty, mër bir. Motër, a është gjithë shka gati, motër? Po vdes nga urijas, qka për dark? Gur ka gur, gur poqa, e pjeka shumë dhe u bëqofte, a dëshiron ti? Bir, kjo hala jote është e qmendur, i ka nikur të rut kësaj, nuk ka mënd më hala jote. Hala jote është manjake, manjake hala jote. Oskan, po unë bërë shumë u lodha duke të thënë se qfa njëri u jeti mëre, u lodha duke të thënë idioti, a? Shiko, unë e kuptoj se Zoti nuk ka falur as pak me në ty. Në regull, nuk ka men, por as mëshirë nuk e fare. Se ti po të kishe pak mëshirë, pak fare, këtë djalësh të vogël nuk do të kishe sjell në këtë gjendje, në këtë mjerim që e ke sjell. Bile gojen me grua, sërish po flet shumë. Ha? Mere letra për pagesën. Çka ka? Në regull, e di se më thonë duhet paguar. Ha, e di se kërkojnë ta paguash. Ha, sigurisht, ata thonë, e janë nesër ta bëni pagesën. Nesër në mëngjes shtëpia do të del në shitje. Kurse ti si pronar i saj i pari ke të drejtë ta blesh. Ato po thon, vendosi 80.000 euro në xhep dhe hajdeni këtu. Edhe unë i shkruaj për gjinatyrë u thash, po, kjo shtëpi që neve na mbeti nga babai është e vjetër dhe nuk na duhet. Vllai im punon si mekanik. Ai fiton ai shumë euro, euro sa që ne mendojmë të shpërngulim të jetojmë në skaj të Bosforit në ndonjë vilë. Haj, ta zëmë se une nuk interesojnë për vete dhe mund të gjenjë një zgjidhje duke shkuar në shtëpi të pleshve. Ha, kurse ti mund të jetosh dhe në pagje. Po ky more, ha?
Ky, pa fajshmi, ku do të shkoj, ha? A i mendove ti këtë? Po se ky është i vogël, more, ky nuk ka faj. Hajmë. Ma jep, ha qenjë. Oskan, shiko, ku përshkon shpirti motrës? Oskan, sa her që i ngusht i ikën diku? Oskan, ndalë të thash, ndalë! Qka do të bëj? Djalim do të mbetet në rrugë. Qka do të bëj unë? Po vi, pas pak do jam atje, vla. Ti e shikove mirë se si duket Ozania, po? Kur të takosh, duhet të njohësh. E njoh, mos u bëj me rak. Mos u a bëj me dije, ti quesh burak, mos hara. Në regull. Si e Ozan? Si e Burak, mirëse erdhe. Mirëse gjeta. Babi dhe shtë njoftohet me ti. Gjihan... Përshëndetje, Buraku. Mirëse erdhe, u mundove deri këtu. Qakov, si e Burak? Mirë jam, faleminderit. U mundove deri këtu. Sa vjeç jeti? 22. Apo mëson? Po. Ku? Jam në informatik. Në bazici, informatik. Të lumt, urime. Mrekulli. Pre nga njësh me Ozanin ti? Babi ti e një shokun ti me kushëriri e gjeso, meri e ka shoklase. Si duket, ti e i mirë në shkollë. Mundohë. Sigurisht që është i mirë, më i mirë në shkollë. Të lumë të urime. Tani, Burak, Ozani të ka sjell një video ty, kurse ti e ke fshirë një pjesë të saj. Je i sigur sa e pjesa që ti e ke fshirë nuk është memoruar diku. A e fshive? E fshiva? E fshive, baba. Pra në me i e fshive. E fshive? Po, e fshive. Nuk kam asgjë. E fshiva atë pjesë. Në regullë. Tani shiko, Burak, do them diçka ty. Unë në jetë askujt nuk i kam bërë keq, deri sot nuk i kam lënduar askënd se kam lënduar. Por, ato pjesë që i ke fshirë, aty është bia ime. Për një babat e një vajzë, kjo është gjerënd. Nëse një ditë, ato pamje, pa marë parasyse cila pjesë e tyre, pa marë parasyse në çfarë kohë do t'i vënë në pozitë të vështirë fëmijët e mi, të thash pras, kujtë që kam bërë keq, por për bjën time, unë të vras edhe ty. Nuk shikoj asgjë, por të vras. E kuptove? Kuptove? Kuptova. Edhe njëherë? E kuptova. Ajde. Herën tjetër, mendjen tënde shfrytëzoje për gjëra më të mira. Në rregull, ha?
Më falë engin. Më falë vla. Ka që komur vlad. Si e shoku? Faleminderit. A kjo është? Po, kjo. E bukur qenka. Njerëzit e mi për 6 orë që montojnë këtë. Meri vlad. A janë 80,000? Numëroj po deshe. Jo, shoku, nuk ka nevoj, në regull. Këndë i qese? Mere, vendosi këtu. Oskan, nëse sërish të pje në dorë në një gjë e mirë si kjo, pa më dyshje silja vlajt këtu, në regull? Hajde, miru pafshim. Miru pafshim. Nesër në mëngjes, puna e parë që të bëni është ta çmontoni këtë. Kuptuat? Gjihan? O, je e lira, mund të i? Po, eja. A mund të flasë pak me Hazalin? Për çka? Në lidhje me atë videon, të flasë pak. A zgjidhe atë problemin? E zgjolla, Gjithan. Oh, shumë mirë. Eja, Brenda. Bi? Babi? A mund të hy, mund të flasim pak. Eja. Si e shpirt? Mirë jam, babi. Po ti? Mirë, edhe unë jam mirë. Bi, dëgjo. Ajo video në kompjuter. Ajo punë mori i fund, mos u brengosti. Në regullë. Faleminderit. Mos e lodh kokën me atë më. Por duhet ta dish, për zgjedhjen e këtij problemi edhe Ozani ka dhënë kontribut. Tani bi, shiko. Unë i sigurt jam se nëna jote Gulçerene ka biseduar me ty. Por dhon duhet të them diçka ty. Unë të lutem ti shumë që tani të jetë të kujdesesh më shumë për veprimet e tua. Të lutem bi. Ti besove një njeriu që nuk e njehia. Dhe një njeriu të gabuar. Kësa radhë shpëtove lekt. Por nëse dhe njëra bë një gjithë të tilë, nuk do mundës të shpëtosh kaq lekt. Të lutim kujdes, bia ime. Kjo mund të të kushtoj jetë. Shiko kjo që bërë e mund të të shkatron të ardhëmërin tënde. Por të lutim kujdesë për vetën. Në regull, shpirti im. Në regull, babi, më falë. Edhe njëherë nuk do të përsëritet. Në regull. Ejo. Mos harro se çdo herë unë jam pranë teje. Çdo herë jam pas teje, bi. Më e bukura ime. A je më mirë tani? Në rregull. A do fillosh të shkosh në shkollë? Nuk mundem, baba. Nuk mundem. Pse? Me që ke munguar shumë? Jo, për shkak se kam munguar. Atëherë, përse shpirt? Më kanë shregjistruar. Semestri i dytë nuk është paguar, babi. Dilara, apo jo? Gjithësëren, unë pse s'jam informuar se Hazalin e kanë shregjistruar nga shkolla? Unë desha të tregoj, dje në fakt... Si dje, Gjithësëren? Në momentin kër e kuptove, duhet të më lajmërosh mua. Çfarë thua? Ti ishe shumë i zënë. Nuk desha që më shumë të të... Bijën time e kanë larguar nga shkolla.
Nuk kam mundur të hyj në shkollë. Vajza është turpruar. Si ka mundësi të mos më tregosh? Pse nuk më lejon që unë të jem babai për vajzën time? Ende nuk e kuptove, unë jam babai i saj. A nuk je ti ajo që thua se kjo vajzë u bë kështu pasi u rrit pa baba? Babai do të thonë të kesh besim në jetë, Gulçeren. Do të thonë ta shikosh me shpresë atë Gulçeren. Do thotë të thuash se mua nuk më ndodh asgjë pasi pas meje që është babai im? Ti pse nuk lejon që kjo vajzë ta përjetoj këtë? Pasi ti ke krenari. Për shkak të krenarisë nuk tregon. A është më rëndësi se atësia ime krenaria jota, Gulçeren? O zani të vjen me revolën në shtëpi nuk më tregon mua. Vajzën e regjistrojnë nga shkolla s'më tregon mua. Para disa ditësh para kësaj deri biseduam për këtë gjë. A nuk do më tregojë çdo gjë mua? Gjithan në rregull. Babai do të thot besim, por çka do të thotë? Çdo gjë do thot. Po çdo gjë do të thot. Ti pse nuk më tregove mua se vajza ime ka një video ku është e zhveshur? Çfarë do bëj? A do zgjidhje ti diçka? Ti nuk më llogarit mua. Unë nuk të llogaris as jo, ti. Jo, ti nuk mund të bësh asgjë. Të gjithë e din, a mund të bësh diçka? Pse më në fund e kuptoi unë? Si ka mundësi që kjo vajzë pastaj të më respektoj mua? Kjo vajza më llogarit nën mua, trego. Edhe ashtu e kam shumë vështirë ta kontrolloj atë. Trego. Unë këtë vajzë rrita në kushte shumë të vështira. Kjo vajzë rrit me shumë mungesa. Kjo vajzë për këtë shkak ju respekton juve. Për këtë shkak nuk më respekton mua. Si ka mundësi që të mos më tregosh? Ti mundove që sa do pak të më kuptosh. Shumë. Nëse më kuptoj atëherë, nuk do të thoshe kështu, nuk do të më thoshe që nuk më tregove mua. Ajo që ti thua se është krenari, ndoshta është shkaku se unë nuk kam zgjedhje. Por ti erdhe këtu dhe të më tregon vendi se ku e kam unë. Të lumt. Unë shumë mirë e di vendin tim, por nuk mundesha ta bind veten. Bir. Baba yt po bëhet hajdut, Gjan. Baba yt u bë hajdut. Se erdhe zoti Gjan, urdhëroni. Zonja drejtoresh, ju keni bërë një gabim. E keni që regjistruar Hazalin nga shkolla. Po, ka ndodhur një keq kuptim, më falni. Jo, kjo ka rëndësi, zonjë. Pasi në rastet të tilla ju duhet t'i lajmërojnë edhe nënës edhe babait. Ju vetëm me fjalën e Dilarës e keni larguar Hazalin nga shkolla. Mua s'më keni lajmëruar. Keni të drejtë. Po, kam të drejtë. Parat për pagesën për një vit i keni në llogari. Po të keni dëshirë mund të shikoni. Jo, nuk ka nevojë as pak. Shikoni zonjë. Jo. Në rregull. Ju i keni pranuar edhe raportet e Hazalit, sigurisht. Po, i mora. Profesorëve do ua përcjell këtë informat. Ju mos u bëni merak as pak. Në rregull. Ditën e mirë. Mësim të mbar Hazal. U dogja unë. Brenda, kishte diçka të vlefshme. Para. Iku vetura, zotri. Masa do të rregulloj. E kam vjedhur atë. Unë edhe nëse punoj të rjetën nuk mund të paguaj. Marova unë. Marova. Puna mbarë. Ku bëhet shitja këtyre shtëpive që janë në hipotekë dhe dalin shitja? Faleminderit.
100.000. U ofruan 100.000. 150.000. Përshëndetje, puna e mbar. Unë erdha këtu në lidhje me shitjen e shtëpisë time. Në lidhje me këtë shtëpi? Tani sa filluam? Jo, ndërtesa Omera jam numër 9. Ajo shtëpi u shit? Çka? U shit, valla. Në rregull, anuloni. Filloni nga fillimi, unë tani sa erdha. Ne kisha ardhur në kohë, valla. Ju lutem, valla, ajo është banese ime, po ju them. Unë jam pronari i saj banese, e kam dhurat nga babai. Tani ja, unë duhet sërish të dal me djalin tim 3 muaj, sërish nxirin në shitje. Ja, po tallesh, valla. Ky është një institucion serioz. Shitja mbaroi. E kaluar qoftë. Pra të vazhdojmë me shitjen e banesës që është në radhë. Po, më në fund u ofrua 150.000. Oskan, së paku një punë bëhe si duhet. Një punë të vetme bëhe si duhet. Oskan? Kush je ti? Kush je ti? Të them Gylçeren, të them Shkurorzim, të them njeriu që i tregoje trimërin korridor. Mu kujtua në regull, ti avokatin e gjykatë. Mere. Çka është kjo? Dokumenti i shitjes së banesës tënde. Si? Shtëpinë tënde në emër të zotrit Gjihanit e bleva unë. Një minutë, zotri Gjihan, për nga e dinte se banesa ime do del në shitje? Motra jote, i ka treguar Gjansut, kurse ajo babajt saj. Nuk ka lidhje. Jetoj i qetë në banesën tënde. Zotri Gjihani nuk kërkon qira prej teje. Nëse në të ardhmen fiton shumë para dhe ke punën tënde, atëherë mund t'i paguash paratë. Në regull? Ajt, miru pafshu. Urdhëro, sërish të dojë Oskan. Tani i ke borë gjyën gyrpnarit. Sërish je i shtypur. Sërish do jesh i në përkëmbur. A be Gjansu, a moj bi. Of, moj bi. Of, moj bi. Shpejt, djalo, shpejt. Selami, ti fshia numrin e motorit kësaj. Filota që mëntosh edhe motorin. Ola, kusha ndalë, tu po fshia kur më ndalë. Qfar po ndodhë, qfar ke? Oskan, mos valdhë në e sole policin këtu? Jo, vëlla, nuk ka polici. Edhe të marrë veturën. Do të marrësh? A pazar të duket kjo? Veturën lërën e mbrëmje dhe eja merën e mëngjes. Çfarë ke ti? Oskan, mos u shmende, vla. Vla, kushat, shiko ti sol aparat. Deri në monedën e fundit, numroj po deshe. Do të marr veturën dhe do shkoj, të lutem, vla. Vla, unë që në mëngjes, a e di se me sa njerës jam takuar në lidhje me këtë veturë. Ata presin pjesë nga unë. Hajde, vazhdo rrugën. O, zoti madh, me çfarë njerës jemi duke punuar ne kështu? Çfarë po ndodh? Çfarë po bën? Vla, kushat. Shiko ti, ose më jep veturën, ose më një herë më mbyt këtu. Të betojmë ti, jeta ime nuk është fat, pak me rëndësi. Më vrit këtu mua, por unë këtë nuk mund t'ja bëj vllau tim. Nuk mund t'ja bëj këtë vllau anginit. Jeta e ti do të merë fund. Për këtë shkak po ta them ti. Ose vetura del për këtu, ose dalun ku fëm. Po, pyetja është kjo. Ju keni 5 minuta kohë. Si e Gjansu?
si e? Edhe unë jam mirë. Sot duhet të qëndroj pranë nënës. Nesër pas shkolla, mund takohemi? Do kisha shumë dëshirë. Por këtë javë kam shumë provime, duhet të mësoj. Po gëzohem se do takohemi. Ti kupton nga matematika, sa është rezultati i kësaj? Denis. Denis, ku është tezja shpirt? Tezja shkoj. Sot unë jam pranë tejenën. Shiko, unë jam mirë. Shkoti. Nërgisa, unë ty të lo vetëm e të shkoj diku? A? A shkoj unë? A e zgjolli dikush? E ja të shohim? Do me thënë, tema e sotshme për ju do t'jetë... Pra sot do t'bëjmë një test dhe ju lutem t'i përgatitni fletoret. A e shitet veturën time, apo? Të betohem se jo, vla. Të betohem se jo. Shiko, policët ka raport. Çfarë më intereson nga raporti policor mua? A duhet t'i pisoj një copë letre unë? Të betohem, vla, se e kam vjedhur veturën. Më beso kur të them. Do ta paguash. Do ta paguash veturën. A, vla, si ta paguaj unë? A do ta shesësh garazhin, a do të shesësh çdo gjë, nuk e di. Por do ta paguash. A kuptove, do të të mbysh veturën. Të lutem, mos, të lutem. Nga doli kjo? Qka e bën vlajt ti? Ha? A e nuk ka si faj, asi ma ka. Ne prej më njësi po mundohemi ta gjenë veturën tënde. Unë arrita momentin e fundit ta gjej, se të shita bëni copa veturën tënde. Edhe e shpëtova ata. Si ka mundësi që të vish në garajin tënde dhe të cilësh kështu? Ku e gjete veturën time? Te shna lugaritin edhe. Ne ka vite që punojmë këtu. Dhe e dim shumë mirë se kush të qka bën. Unë shkova, hulumtova se kush i vjedh vetura dhe ku i shkatrojnë ata dhe e gjeta. Lajmëroj policis, lajmëroj. Ti i tregoj ju a vendin që të shkojnë atje t'i arestojnë. Po pse ata hajdutët janë të çmendur dhe të presin në vendin e njëjtë aty? Vëlla, ti a je mirë me mamma? Shiko, këta njerëz të hapin telashe pastaj, në rregull? Mos u ngacmo me ata. Nëse ti ke shumë dëshirë të merresh me ata, do t'a jap adresa dhe shko atje. Le të jetë si thua ti. Një minutë. Para që e rregulluam. Jo, vëlla, unë. Mi e parat? Çfarë parash? Para që e rregulluam. Ju edhe do të më humni veturën edhe do të më kërkoni para nga unë. Veturën tënde e gjetëm dhe e sollëm. E sollëm këtu. Shiko se ja kanë drejtë gërvishur diku. Unë duhet të luftoj me ata persona. Vëlla im të mundohet këtu që vetura jote të punojë si orë dhe ti nuk dëshiron të paguash. Ku ke parë kështu ti? Sa kushton? Sa? 350. Pa peshqesh. Peshqesh? Po. Meri, 400. Faleminderit vëlla, me të mira. Hajde puna e mbar. Artist. Oskan vla,
Prega e diti se hajnat e vodhën veturën. Valla, kur erdha në mëngjes e pashë se këtu ishte përplot me policë. Unë me njerë shkova me vrap të gjej se ku është kjo veturë. Ko është të çmuar, thash me vete. Ku e gjeti veturën? Engin, sa njerëz ka që i shkatrojnë veturën dhe i shesin për pjesë këtu? Të gjithë shkova me radhë. Të poshtër. Mirë që ta dhanë veturën. Çka po thua ti? Unë që e mos kanë gyllë pnar, apo jo? Vëllahi. Ti e shumë i mirë. Ti e vëllahi. Faleminderit, vëlla. Spirit, shihemi. Ka ndodhe zonja vogël, a ende nuk ju erdhe shoferi juve? Do të vi, më së bëmira, këtë ja hap derën zonjës vogël. E, është normale që princesha mos të shkoj me minibus. Unë po të isha në vendin e Gjansus, prej mëngjesit e derën në mbrëmje do t'isha lutur për infermierën që në ngatrojë në spital. Çdo bajram duhet të shkoj t'ja puth dorën asaj. Edhe unë mendoj njëjtë. Sheida? Unë mendoja se ti e një vajzë që tallesh ko paskoj, por në fakt ti e vajzë shumë e zgjuar. Tani u bërë mbrojtësja e Hazalit, ha? Çka po thua ti me? Fol drejt, në fakt moti doli në shes të çfarë njëri ju jeti. Ashtu, derisa ishe pran Hazalit, më dërhoj që vëriti në fakt, duhet ta dëgjoja atëherë. Në fakt, mua Hazali më pati thënë, mos i beso ati treqit me pamje angjëllore. Ti çka e mendon veten, moj? Kush mendon se jeti? Ti e ke jetuar jetën e Hazalit. Ti e jeton jetën që duhet ta jetoj kjo vajzë. Dhe as pak nuk shqetësohesh për këtë gjë. Ha, shumë mirë, ti je në kulminacion të paftyrësis. Sheta, po të duash, mos i hap diskutimet e vjetra se do të tërprohesh më shumë. Çka ndodhi, shpirt? A të erdhi keq ti dëgjosh të vërtetat? Pse nuk je pranon se ti e jeton jetën time? Hazal, me të vërtet mos e lodh veten, në regull nuk dua të mere me ty. O zot, kush e ti që nuk mund të merresh me mua? Më shiko mua, Gjansu. Unë një dit do ta marr jetën që ma vove mua. Do ta marr ata që e meritoj. Gjansu, shka pëndat? A është me ndur kjo vajzë? Zonja Emine? Urdhëroni. A e pa celularin tim? Mendoj se është poshtë, ta shohun. Në regull, po pres. Gjansu? Çka ndodhi? Nuk ka gjë. Gjansu, ka ndodhur diçka, më trego. Nën, qoftë vetëm një herë mos insisto, në regull nuk ka gjë. Gjansu, po më mërzit e lutëm, trego çfarë ndodhi. Una mund të shkoj në një shkollë tjetër? Sigurisht që po, a ndodhi diçka në shkollë? Në rregull, e di se ky është viti i fundit që kam, por unë nuk e di dhe sa do mundem të duroj kështu. Më trego dhe unë do ta bëj atë që ti dëshiron. Në rregull, nuk ka nevojë, nuk ka gjë, kaloj. Mbaroj. Bahtiar. Urdhëroni, zonja Delara. Çka ka Gjansu, pse duket kështu? Për shkak të Hazalit. Hazalit? Çka bëri sërish? Zonja Delara, unë ende nuk arrita të kuptoj se është çmendur apo psikopate kjo vajzë. Ajo i ka marrë pranë saj edhe dy vajza tjera dhe ofenduan Gjansu. E ofenduan?
Po ti ku ishe? Unë isha deri në kantinë të blej diçka. Kur erdha e pasta ajo bashkë me divajza e ofendonin Johnson. Çka do të thotë kjo? Ata i thoshin ti shko te infermeria që ju ngatroi në spital juve dhe puthja dorën. Shko dhe lutu për të. Çka tha? Ajo tha se për hir të saj ajo po jeton këtë jetë. Por ti nuk do të jetosh këtë jetë. Ti e llogarit vetëm princeshë. Sigurisht Johnson nuk tha asgjë. Hipi në veturë dhe shkoi. Kurse unë bëra durim, zonja Dilara, pasi këtu bëhet fjalë për Hazalin. Në rregull, kuptova. Ah, jo? Si ka mundësi, Hazal? Mundet, mundet. Të gjitha tërhiqni prej aty. Faleminderit. Kushtë të lemrohet? Ha, nëna. O, zot, Gjansu me njëheri ka treguar nënës, do të thot, ha? Jo, shpirt, Gjansu është princesh, nuk e lejon krenaria. Një minut, do të vi. Nën, shumë më mori mali për ty, më në fund më lemrove. Hazal, çka po tenton të bësh? Çka kam bërë unë? Unë nuk kam bërë asgjë. Ti e din shumë mirë se çfarë ke bërë, Hazal. Ti pse e një vajzë e tillë? Ti pse nuk mund të pajtohesh me jetën tënde, debi? Asgjë nuk të mjafton ty. Nën, nën, më dëgjo mua. Jo, Hazal, ti do të më dëgjosh mua. Shiko, ti po gabon, tërkohon. Tërkohon po gënjen. Mjaft më. Unë po mundohem të të falë ty, të të përqafoj ty, por ti çdo herë bën diçka. Gabim, bi. Më mjaft. Në rregull, nëse tash e tutje bën diçka që do ta shqetësosh Gjansun, do të pendohesh shumë, Hazal. A më kuptove mua? Nën. Ajo e ende e mendon qëtësin e Gjansus. Ende po e mendon qëtësin e Gjansut. Nuk ka gjë, më pyeti se si kaloi në shkollë. Puna e mbarë. Oskan, urdhëro. Eja, mirë se erdha. Mirë se të gjeta. Urdhëro. Jo, Gjan, nuk desha të marrë shumë kohë. Unë erdha këtu të falenderojmë ti, falenderit shumë. Më shpëtove mua bashkë me djalin që të mos mbetemi në rrugë. S'ke pse të më falenderosh, Oskan. Unë ti vetëm u mundova... Të erdhe keq për mua, po ja. Jo, asnjëherë nuk është ashtu. Këtë drejtë, unë jam në pozitë dhimshme. Oskan, qëllimi im ishte vetëm të ndihmoj ty. Kuptoje, ishe në pozitë të vështirë, çdo njeri mund të ndodhë, nuk ka gjë, s'ka problem. Tani do thosh se ky njeri që ka shumë jo falenderuas. Pas gjithë atyre gjërave që bëri, vjen këtu dhe po flet kështu. Kjo nuk ka lidhje me ty, Gjehan. Unë hidhërohem vetëm me veten time. Unë nuk arrita të bëj asgjë në këtë jetë, asgjë nuk arrita të bëj. Nuk kujdesem mirë për fëmijët e mi. Pikërisht për këtë hidhrohem me veten time. Oskan, unë s'desha të të lëndoj ty. Nuk e kisha këtë qëllim. Desha të të ndihmoj ty. Dhe më së brengos. E di, faleminderit. Shiko, nuk e di se kur dhe si, por një ditë do ta paguaj borxhin tim. Nuk ka problem. Kur të kesh do të ma paguash. S'ka problem. Faleminderit sërish. Merr pi diçka. Faleminderit. Ke punë ti. Je, i gopër je. Është normale të qeshesh, e? A i për qesh kjo lullja e halës, a i... A i... A, shiko, kam betur vetëm tre. Gjana shmeq, shiko, birë, vetëm tre kam betur. Kujdesu pak më shumë dhe bëje më rallë. Mos e bëj ka shpesh, më pak. Baruam dresat, do t'kemi kujdes. Ti tani do të më thuash, ne për e humi banesën halë. Në regull, për baba ytë është idiot, a? Oho, e shikon t'i retherotula? Oho, ha? Ha, shikon, ende nuk e përfundova, fjallën a erdi ky.
Erdi baba jot idioti. Mere këta. Ma je baba idioti? Mere. O bir, djali im Luan. Luani im. A të mori bali për mua. U dhe të hati. Oho, oh bir. Oh djali im si Luan. Oskan, shikone po mërzitemi këtu se ta humbim banesën. Kurse ti ke shkuar dhe ke bërë mërzirë. Ku more parati për këtë? Mos fol kot, maj, banesa nuk shkon as kunde. Qka? Si jo? Banesën e ka blerë Gjihan Gërbnari. A i më tha se mund të qëndrojmë sa të duan. Aj, aj, o zotimam. Aj, sa i lumë të rjam. Unë nga gëzimi do t'i hafë të gjitha baklavata. Ni do t'i ha, do t'i ha. O zotimam, falimderit. O zot, falimderit shumë. Shiko mua, ky zotri Gjihani qenë ka njëri madhë. E pagoj me njëherë. E pagoj dhe e bleu banesën. O zotimam, falimderit shumë. Sa i madhë që e o zot. Oskan, shpirti mozë, çka ka thënë ai? Mund të qëndrojmë sa të duam, apo? Po pse po mërzitesh shumë tani? Shiko, baba yt nuk po flet. Nuk mundet të flas. Po, Ildorom, pas pak do dalë. Ti ku je? Në gjykat, Gjihan, kam seancë. Në regullë, atëherë, unë do vi drejt në gjykat, do takojmë atje. Mundet, mundet, edhe ashtu analizojmë dosjet. Në regullë, në regullë, shkijemi atje, shkijemi. Dilara, a dëshiron edhe pak kafe? Po, të lutem. Faleminderit, Ajshenor. A je emocionuar? Jo, nuk jam e emocionuar. Por e shqetësuar pak. Unë të thërita për ka fjallë që të qetësohesh pak. Dhe tu nuk arrita t'i haroj. Harun t'i e i mrekullueshëm. Si ashtu? Nuk e di se si t'a them, por para se të takoj ty, bota ime ishte gri. Gri e hapur, gri e mbyllur. Unë të ardhme nuk e prisje me merak. Tani ndryshoj çdo gjë. Bota ime është përplot ngjyra me ty. Unë nuk do të mund ta them kaq bukur si e the ti, por do ta them këtë. Para se të vish nuk ekzistoja. Me ty unë ekzistoj. A qohemi? A more buk?
Serkani a shkoj? Shkoj, shkoj, tani i lash në shkoll dhe erdha. Gjihani? Jo, numër i panjohur. Alo? Zonja Gjulseren, përshëndetje. Përshëndetje? Unë jam Cideni, a ju kujtohet? Ne blinim në shitoren tuaj për organizimet tona. A, po më kujtohet, si jeni ju? Faleminderit, po ju? Qofsh shëndosh, faleminderit. Unë sot isha në dyqanin tuaj, por më treguan se ju e larguan nga puna. Po, ashtu duhej. Por zonja Minever mund t'ju ndihmoj juve. Për bes nuk mund të jetë ashtu. Unë edhe ajo nuk jemi në frekuencë të njëjta. Me ty merreshim vesh shumë mirë. E ku je tani? Momentalisht nuk punoj, po kërkoj punë. Po kërkoni punë? Edhe asistentja ime la punën? Unë kisha dashur të punoj me ju. A të takohemi? Sigurisht, sigurisht do të takohemi. Po ju pres, miru pafshim. Do të vjen. Bukur. Ashtu si që biseduam, motër. Do të pranosh në pun duke i afruar pak të mirë. Ashtu do të bëj. Ashtu, Harun. A e din se unë nuk gëzova shumë që ndodhi kështu? Pse? Nuk e di. Unë e desha shumë atë grua. A të kujtohet kur më dërgove që unë të njoftohem me të? Prej ati qasti, ma ngrohi i gjakun mua. Mrekulli. Atëherë urime për asistenten e re. Faleminderit, shihemi. Gjithë mirat. A je i shqetësuar? Sigurisht se po. Mos u shqetëso, nuk ka pse të shqetësohesh. Si nuk ka, Ildër, po shkurorzojmë unë. Shpesoj të mos delë ndonjë pengesë në moment të fundit. Nuk e besoj. Së fundi ata i përgatitën protokollin. Në fakt, nëse në një punë është gjandani, nuk duhet të jesh aq i sigurt. Sa më parë le të filloj dhe të mbaroj, ky vend më shqetëson. Edhe pak mbeti Dilara shqetëso. E sigurt ja, po? Nuk do të kërkojmë dëmshpërblim. Të pyes për herë të fundit. Kështu ne mund t'ja marrim pjesët që ka në kompani. Gjandam, biseduam për këtë. Me të vërtet, unë nuk dua asgjë. Vërtet. Në rregull, ti e din. Përshëndetje, Gjihan. Përshëndetje, Eldërëm. Përshëndetje. Sigurisht e keni lexuar protokollin. E lexoj, Eldërëmi. A janë në gjykatë tani? Supozoj. Ozana, nuk duhej ata të na thërrisnin përballë të flasim edhe ne? Ashtu duhej, pikërisht ashtu. Por Gjansu, nëna dhe babi kohën e fundit çka bën si duhet se? Tani ti je ende i dhëruar me babin, apo? Në fakt, nuk jam i dhëruar vetëm me babin. Edhe me nënën jam pa që i dhëruar. Ata nuk duhet të na sjellin neve në këtë gjendje. Nuk duhet të jemi në këtë gjendje. A të kujtohet? Kur ishim të vegjël, sa herë grindeshin babi dhe nëna, ti vendosje kufjet dhe vesh dhe lëshoje muzikën deri në fund. Më kujtohet për fat të keq. Edhe ti kishe një lodër. Si balerin që rëtëllohaj. Ajo loste me një muzikë të kotë. E pa të edhur në meturinë ata. A mërzitesh? Pa marë parasuj se që ka ndodhi, unë jëmë pranteje. Gjdoher. Pastaj, mos u mërzit. Ne e dinim se do të shkruzohen ata. Edhe po të dojë nuk mund të bëj asgjë. Ozan, unë nuk mërzitem se do shkurorzohen. Por, unë mërzitem pasi ne për herë të fundit nuk umblodhëm të gjithë si një familje. Ata së paku duhet të na pyesnin neve se çka mendojmë. Po të ishim 3-4 vjeç në rregull, por në këtë mosh që jemi, ne mendoj se duhet t'i kuptonim ata, nuk kam të drejtë. Ke të drejtë. Prej fillimi deri në fund ke të drejtë. Por shiko, mbetëm vetëm ne dy. Në këtë tavolinë të madhe vetëm ne të dy jemi të ulur. Gjandanu, mërzita shumë, pse nuk na thrasin ende? Tani do të na thrasin Dilara që të cohu. Gjihan, e analizove mirë protokollin. Ti nuk kundërshove për asnjë pikë prandaj. Nuk do kundërshtoj, le të merë që fartë doj. Në regull, por,
Ti nuk e asnjë të drejt në Vil. E gjithë pasuria kalon te Dilara. Vila dhe ashtu i mbeti Dilarës nga baba i saj. Nuk është e imja. Këtë drejt. Dilara Gjirpanar, përfaqësuesja e saj Xhandan Sojlu. Xhihan Gjirpanar, përfaqësuesi i tij Yıldırım Maltu. Paleta janë gati? Po, zotri. Këtu jemi, zotri gjykatës. Dilara Gjirpanar, Xhihan Gjirpanar, kanë bërë lutje dhe janë marrë vesh, për shkurërzim. Sa që e pash në protokollin e përgatitur nga ana e të dy palve, nuk ka asnjë pengesë për shkurërzim. Jo, zotri gjykatës, të dyja palët pajtohen me këtë protokoll. Asnjëra palë nuk ka kërkesë për dëmshpërblim? Jo, zotri gjykatës, nuk kemi kërkesë të tillë. Asnjë jo. U kuptua. Mirë atëherë, u dha vendimi. Vendos që Dilara Gjirpanar dhe Xhihan Gjirpanar të shkurorzohen. Mi i pse erdhët këtu? Mbaroja, po? U shkurorzuat? Në këtë situatë, çka duhet të bëjmë? A duhet të urojmë juve? Ozan, mos bëj kështu, Birë. Ozan, ti po sillesh sikur për herë të parë e dëgjon se do të shkurorzohemi. Ne nuk fshehem asgjë prej jush, edhe ashtu e dinit. Nëna mjaftonte vetëm që ta dim. A nuk ishte as pak rëndësi se çka mendojmë dhe çka ndjejmë ne? Baba, po sikur ne të katërt që do bisedonim? Ti a nuk më the kështu mua? Është të bisedua me nonën, por nuk ndodhi tani. Mes në është ndodhi diçka. Na falni. Fëmi, asgjë nuk do të ndryshojnë në jetën tuaj. Babaj edhe ashtu nuk jetonte në shtëpi. Nëna, kjo është arsye ti. Hë? Mbaroi një martesë 20 vjeçare. Vetëm ju nuk u ndat. Edhe në u nda, ma kuptove?
Pastaj ju mendoni se kjo situatë nuk na lëndon neve. Sigurisht që po, Ozan. Atëherë pse nuk biseduat me ne? Pse nuk na pyetët neve se ku duam të jetojmë dhe si duam të jetojmë ta shetutje? Çka do thotë se ku dëshironi të jetoni? Dihet vendi se ku do të jetoni ju. Shtëpia juaj dihet bir. Kush vendosi për këtë? A ju vendosat? Edhe atë po mos e ditur ne. Çka ndodhi? A nuk përgjigje? E mbylli, sigurisht ende është i hidhëruar. Ndoshta ende nuk përfundoi seanca. Ndoshta. Ju si ka mundësi të mos na jepni të drejtën e fjalës në lidhje me një vendim që do ndikojë atë shumë në jetën tonë? Shpirt, nea nuk ju dham të drejtë të flisni? Nuk na dhat nën. Nuk na dhat. Nën, ju a nuk thoni se tani unë jam djalë i rritur? Ndoshta tash duhet ja unë do të kem dëshirë të jetoj vetëm. Ndoshta duhet të jetoj në shtëpi tjetër. Kush e din? Ndoshta Gjansu ka dëshirë të jetoj me babin. Si ashtu? Bia dëshiron të jetosh me babain? Nën, ky nuk është problemi. A nuk e kupton se ju nuk e pat as të arsyetueshme të bisedoni në lidhje me këtë gjë me ne? Bi, nuk ka një gjë të tillë. Edhe nëna edhe unë kishim shumë dëshirë të flasim me ju, por ndodhen disa probleme dhe nuk arritëm të flasim. Keni të drejtë, ne duhet ta marrim mendimin tuaj dhe atë që ndjeni ju. Sërish ju kërkojmë falje. Baba, nuk ka asnjë kuptim nëse kërkon falje pasi u vendos çdo gjë. Bir, si ta kthej kohën pasun? Nuk mundem. Pastaj ju mos harroni. Asnjëherë pa marrë parasysh çfarë ndodh çdo herë ju jeni në vend të parë. Ne ju duam shumë juve, Bir. Asnjëherë nuk u zhvuklua dashuria që ndjejmë ndaj jush, dhe në vdekje kjo do jetë kështu. Ju jeni fëmijët tan. Ju lutem kuptojeni këtë. Në rregull, ndoshta un nuk do jetoj me ju, por çdo herë do jem pranë jush. Un jam baba juaj. Ju mund të vini kur të doni, të qëndroni tek un. Nuk jemi çifti vetëm që janë shkurorzuar. Edhe ju e dini mirë se sa herë kemi tentuar të shkurorzohemi ne, tani ndodhi. Edhe neve na vjen keq. Babai ka të drejtë, fëmijë. Kur të keni dëshirë, mund të takoheni me të. Ne ju duam shumë juve. E gjithë pasuria jonë jeni ju. Ta marrë shirkanin nga shkolla dhe me njëherë do i pinë autobus. Ti a do të qëndrosh shumë? Jo, shpirt. Edhe ashtu shirkani është në shkollë. Ti marrë rezultatet e virrit, do të vi me njëherë. E, dhe ashtë të zoti shërim të shpejtë. Edhe ti sa ta kuptoj çka është vendosur në gjykim, më njëherë më lajmëron mua. Mos të bëhem merak. Në rregull, sigurisht. Sërish e kaluar qoftë, shpirti im. Faleminderit, shpirt. Rrugë të mbar. Dhe mos u mbyll në shtëpi, a? Hajde të shkojmë. Ku do të shkoni? Do shkojmë ne. Ndoshta keni dëshirë të bisedoni ju. Dilara, shikoj këta. Njëri u bë si burr, e tjetra vajzë rritur. Kur u rritën ka shpejt, Gjihan? Unë të falenderojnë shumë dhe që ke rritur fëmi ka qëta edukuar. Falemderi shumë që më falem mua fëmi të qmuar si këta. Të falemderi shumë. Edhe ti gjdo herë ishe babaj kujdeshëm. Të dy i rritëm ata. Dilara, unë të falenderojnë ty... Edhe për 20 vite që i kaluam së bashku ne. Për gjithë kontributin që ke dhënë për mua. Pa marr parasysh se sa i dhuroj me ty. Momentalisht jam shumë i shqetësuar. Nuk është e lehtë që për një çast të fshish çdo gjë. Edhe unë ty të falenderohem. Urdhëro. Alo? Çka?
si? Bahtiar, si ka mundësi të ndodhë kjo? Nuk mundeshim të ndalim, zonja Dilara. Po, faleminderit. Çka po bëni ju këtu? Më falni, kush jeni ju? Unë jam pronari e shtëpis, a ka mundësi të vendosni në vend? Zonjë, ju lutem, në lejoni që të bëjmë detyrën tonë. Dilara, ta kuptojmë se çfarë po ndodhë, qetësohu. Kjo është shtëpia ime, si ka mundësi të qetësojmë, Gjihan? Një sekundë, Dilara, prit. Zonjë, këtu është vendimi jonë, urdhroni, mereni. Zotri, unë quhem Gjihan Gripinar. Zonja është Dilara Gripinar. Terziolu. Unë jam Sinan Demir, avokati i Simpax AŞ. E mund të kuptojmë se cilë është shkaku për këtë. Për shkak se ju nuk e keni paguar 130.000 euro kompanisë Simpax AŞ, gjyqi vendosi të dërgojë përmbarues. Zotrinë po e zbatojnë këtë urdhër. Si, e tërë kjo është për 130.000? Zonjë, për ju mund të jetë pak, por klienti im i kërkon ato para. Zotria, nuk vjen turp që të vini në këtë mënyrë në shtëpi. Spari duhet të telefononi. Me që llogaritë e kompanisë sua janë të bllokuara, ne vendosëm ta marrim këtë rrugë, zotri Gjihan. Pa marr parasysh, vëlla. Edhe kur shkon në shitore, pranari, së pari të pyet a mund të paguash asa jo. Çdo punë ka një rend. Kuptojnë këtë një herë për gjithmonë. A mbaruat me punë? Po. Ju lutem, a mund të dilni? A do të ma informoni në lidhje me pagesën? Dilni jashtë. Avokati im do t'ju lajmëroj. Urdhëroni. E jani, zotrinj. Më në fund për shkak të edhe për mbaruesit erdhë në shtëpi. Për shkak meje. Ti ajo që im lodhe në shkrimet nga çdo pjesëtar i këshillit u dhëheqës dhe më largove mua nga ajo detyrë. Pse më fajsan mua? Nëse ti e di e punën dhe e di se duhet ta bësh pagesën, atëherë këto persona sot nuk do ishin këtu. Pse kërkon llogari prej meje? Pse më fajsan mua? Se kuptoj. Më trego këta fajsoj, Gjihan. Çdo gjë është në shesh. Ne jemi në borx deri në fyt. 20 vite unë u hoqa këtë kompani. Qoftë vetëm një herë anë ndodhi një gjë e tillë. Bëhu drejt. Ma thuaj të vërtetën, të lutem. Qoftë një ditë erdhi dikush që thotë se Gjihan Gripinari më ka borx mua. A tha dikush? Atëherë ishte ashtu. Ne tani po i përjetojmë pasojat e udhëheqjes tënde. Dilara, me të vërtet je njëri i keq. Ose nuk u kupton se çfarë po ndodh. Ti nuk e shikon se dikush po ngacmohet me ne, po mundohet të na fundosë neve. Po, dikush po ngacmohet me ne, ashtu? A për këtë shkak dolën në shesh ato llogari jashtë ligjore? Dilara, s'mund të të besoj ty. Ti po e akuzon burrin tënd se ka bërë manipulime në kompani? Unë nuk thash një gjë të tillë, po e analizoj situatën. Çfarë analize është kjo, Dilara? A nuk e din se ato punë jashtë ligjore i ka bërë Kani? A nuk e din se ai ka hedhur para në llogarinë e tij? A nuk doli në shesh gjatë inspektimit? Njeriu ka bërë fatura fallsof, fatura të palishme. A nuk është ai qeni Kan që i bëri tër këto punë jashtë ligjore? Njeriu nuk është jashtë shtetit tani. A nuk e din këtë? A unë mos e bëra këtë? Hajde më thuaj tani. Fol. Po të ishe i kujdesshëm do të kuptoje. Nuk duhet ja kishe lënë kompaninë atij. Unë jam i kujdesshëm, Dilara. Shumë i kujdesshëm. Pastaj unë nuk ja dorëzova kompaninë atij. Atë njerin atë detyrë vendosi këshillit udhëheqës për të cilëve morën në shkrim ti, jo unë. Unë i shikoj rezultatet, Gjihan. Mos kërko arsye tim sepse tani jemi në këtë gjendje. Armikun mos e kërkoj jashtë. Dilara, pak më parë të tregova për kontributin tënd dhe respektin që kam ndaj teje unë. Dhe s'dua të grindem me ty më. Mendo si duash, mjaft më. Ti e din edhe më mirë. Të lutem mjaft. Kë e kërkon? Yldërimin e thras. Kë do të thras? Më yldërimi nuk ka lidhje me këtë kompani. Do t'i lajmërojmë xhandanit. Xhandanit. Po. Prej tashë tuti e xhandanit do të merret me rregulloret e kompanisë. Dilara, shiko ti u fundosën në det dhe po e përqafon gjarprin. Largoje xhandanin nga një kompani. Menjëherë, urgjentisht tani, menjëherë. Gjigant ti mos je drejtor, a duhet të ta rikujtoj këtë? Unë jap vendimin. Në regull. U lutë gjithu në atë karrige që ma more mua. Jepi vendim e ti. Gjdo gjull heq ti. Në regull. Qenjë gjëndër zoja ujkut. Mande do shiko se si a i ujk e përbin atë qenjë. Po të tërheq vareqen. Kujdes se ti do jesh ajo që do të mërzitet ma në fund. Mua asë që ma intereson pasuria. Gjdo gjë do humbësh.
ti vrapon pas pasuris. Kujdes, po të tërheq vërejtjen. Kjo nuk është të pi, por frigorifer. O, zoti madh. Të gjitha inshallah, të gjitha brengat, mos na jep me një herë, por na jep një nga një inshallah. O, zoti madh. Edhe Korenti, sikur është pa para këtu. Hajt të ndizim dhe këtë. O, no, po pse është ka qëftohur kjo shtëpi, moj motër? O, motëra nuk e ndezë shporetin ti? Jo, sot thashtë të ngrojmi me radiator. Është shumë mërzitshëm që tërë kohën të ngrofimi me koftorne. Prandaj. Shtëpia është akull, moj, mos më lodh me ato shakat e tua pa krip. Çka ndodhi? A u prish shporeti? Ha, po u prish. Po koftori më tha mua, vëlla Oskani nuk kujdeset për mua, pasi ti nuk kujdesesh për atë, ai është hidhëruar. E ndalën zemën, vëlla, e ndalën. Edhe rrymën do ta ndalin së shpejti. Nëse pyet për telefonin edhe ai nuk punon, nëse na e ndalin dhe ujin, oho, sa mirë për mrekulli, do të jemi rehat pastaj. E po, shtërboj, po ti nuk merr pension të madh, moj. Ti e nuk ngrohësh në këtë shtëpi. A, pensionin, a, pensionin, a po. Ti syta ti e ke. Para se ti lëshojnë në llogarin time, shkojnë të paguajnë borxhin, kredin. Ajo tjetra e ka vlerën 1200 euro. Ai shumë para sa që nuk kam, se unë ku t'ja xhoj ato. Hajde, meri tani këto, meri dhe shko paguaje. A çdo gjë duhet paguaj unë? Oskan, po për hir të Zotit be. Po çka pagove ti deri më sot, ë? Si në faturë pagove ti? Ja? Do të shkoj të paguaj unë. Pa nuk sjell para në shtëpi unë. Ha, po ti po sjell para në shtëpi, po sjell shumë bile. Çdo mbrëmje 30 euro. Fqinë të gjithë? Po na xhirozoj neve, ë? Të gjithë thon, a sikur dhe ne të kishim një vllasi të zgjuar si ky, punëtor si ky, që çdo natë na i bjerin nga 30 euro në shtëpi. Vetëm një pakon dresa për djalin tën kushtojnë 40 euro. 40 euro. Po ku mbeti pasaj kremi, shampo, teshat? E ke menduar ti këto? Ende nuk mbush me mend halla birr. Çka të bëjmë? Unë e dija se kjo do të më ndodhte mua. Po pse unë kot thash ty se djalin do t'i japim gjyshes vetë? E dija se nuk do të mundemi të kujdesemi. E, ai tërkon, po tregon emocione. Po bën teatr. Teatr po bën tërkon, aktron ai, aktron. A tani me emocionet e tua? Gope djalin të ta shojmë, a? Ai kush është ky, more? Ah, selamim, mirë se erdhe. Për bes, vetëm ti mungoje tani. Motra Keriman, më falë. Erdha deri te dera juaj, por ju keni shumë borxh. Ah, Oskan, shiko se kush erdhi. Oh, vëlla, selamim, mirë se erdhe. Po nuk po vjen as pak ti. Mirë se të gjeta, Oskan. Sot ndoshta do ta paguash borxhin që ke. Vëlla, urdhëroni. Vëlla, ti apo tallesh me mua? Borxhi juaj i plotë është 375 euro. Çka? Vëlla, në rregull, do ta paguaj. Çdo herë kështu thua vëlla. Sa herë që kalon nga dyqani më thua se do ta paguash nesër dhe nuk e paguan. O zot, o zot, po do ta paguaj të thash më. Po nuk i ke asku. Ikni vëlla, për hir të Zotit ikni, se paku nuk do të rritet kamata dhe nuk do të paguani më shumë. Mua më vjen keq për këtë djalë. Kaq ishte prej meje. Më kuptoni edhe mua, edhe un varen për kësaj punë. Në rregull, vëlla, au sa shumë që bën kohë edhe ti, o zot, o zot. Do ta paguaj thash. Nuk do iki për këtu, do të paguaj. Oskan, ku po shkon tani? Ja, kshu ikën këy dhe shkon. Ikën dhe shkon, ha? Iku shkoj, ha? Motër, nuk do që jap hua më. Ha. Shiko se lami ti meri këto. Në regull, unë do të paguaj ty dal nga dal. Motër. Shiko se lami, po kive pak më shira. Po në shtëpi kemi një bebe, more një bebe. E, qka bërë? A u pranove në punë? Po si duket, ajo më tha eja të hëna dhe fillo me punë. Pse thua si duket atëher? Të kanë pranuar pra? Po pra, e shikon, Zoti të mbyll një derë dhe të hap një derë tjetër. E, çka ndodhe me Zotin Gjihanin? A janë shkurorzuar? Nuk e di, nuk është lajmëruar. Ai më dërgoj një përësi, ku shkruan të më supej me rak. A thua va ndodhe diçka? Nuk e di, edhe unë jam bërë shumë me rak. Pritë si të da kuptojmë. Kur të kuptosh diçka, mu lajmëroj me njerë, të lutë. Në regull, në regull. A, Oskan, çfarë po bën në lagjën tonë ti? Kisha disa punë këtej dhe erdha ti mbaroj ato. Gjani si është? Gjani është mirë.
Porritet pa dashurinë e nanës, por falë zotit edhe për këta. Ti au qetësove pak, më thuaj. Nuk mund të marrë frimë, por jetoj disi. Kërhirë të djalit, po qëndrën ka. Më thuaj, ashtu. Ti si he, a je mirë? Mirë, shumë mirë. Aman mjafton të jesh mirë ti. Ti a ke ndonjë problem, më thuaj? Jo, moj, nuk kam gjë. I sigurt je? Jo, moj, nuk kam gjë, a hajde miru pafshim. A e hua jam unë, ti e babaj vajzës tonë, të rego. Gulseren. Një minutë më falë. Gjihan? Alo, Gulseren. Më falë, tani sa pa u lirova. Jo, s'ka lidhje, s'ka lidhje. U bëra shumë merak për ty. Mirje? U shkurorzuam, mbaroj. E mirë, të qoftë me fat atër. Të gjithve na qoftë me fat. Mjafton që fëmijët jenë mirë, nuk mendoj asgjë tjetër. Si duket pak vështirë, por do mësohen. Po nga zëri nuk më vish mirë. Jo, jo, nuk kam një. Në shtëpi kanë ardhur për mbaruesit. Për këtë shok jam nervoz pak. Për mbaruesit erdhën në vilë? Si ashtu? Nuk e di as unë kanë ardhur. Një punë e kotë një avokati. E çfarë ndodhi? A zgjodhët problemin? E zgjodha. E zgjodha, nuk ka problem, mos u brengosti. Ku po shkon? O s'ka ndalu një minutë. Një minutë. Po s'ka një është aty? Po, u takuam në lagjen tonë. Kishte një problem, por nuk më tregoj. Gulseren, po e mbyll atëherë. Do të lemroj më vonë. Hajde shihemi. Do të thot në shtëpin tuaj, erdhën për mbaruesit në vilë. Më në fund ndodhi edhe kjo, jëllërëm. Dilara Gryvenar, më falë, tërzi ollu, u i thërua shumë. Çdo gjë paska ndodhur për shkak meje, sepse nuk kam udhëhequr mirë kompaninë, tha kështu ajo. Hajde. Po ajo nuk e shikon se çfarë kontributi ke dhënë ti 20 vite me radhë në këtë kompani? Këtë nuk e shikon, nuk e shikon, është verbuar. U bë keq që humbën këtë tender, jëllërëm. Po të mos i këshim humbur, nuk do të ndodhin kështu gjëra. Shiko, pse cili radhitë sigurët në domino? Jëllërëm, shiko se në çfarë gjendje jam. U largova nga kompania që u hoqa 20 vite me radhë dhe ja ku jemi tani. Unë dua të them pasi zonja Dilara e mori përsi për këtë detyrë, atëherë le të del në krye. Xhandani e ka bërë drejtoresh për punë juridike, kupton? Xhanti, a je në vedi se çfarë po thua? E ja dorëzoi qengjin ujkut. Ajo e ka futur Xhandani në zemrën e kompanisë? Dilara me të vërtetë u çment. Kjo nuk ka arsye tim tjetër. Unë mendoj se jo. Po jo tërkohën ishte e tillë. Pa marrë parasysh. Mere. Çka është kjo? Çdo gjë që gjeta në lidhje me kompaninë që e ka fituar tenderin. E shikova. A ka diçka këtu? E shikova. E analizova mirë, por nuk arrita të gjej asgjë. Po të dua shikoj edhe ti. Ndoshta do të gjesh diçka. Faleminderit, Jollorum. Faleminderit. Do analizoj fjalë për fjalë këtu. Do ta gjej atë psikopat që më bëri këtë gjë mua. Faleminderit shumë. Vllai në beqare, dhe unë jam beqar më. Tani bashkë do shkojmë natën ku shkon ti. Në rregull. Aja. Gulseren, mirë se erdhe. Çfarë surprizë e bukur është kjo? Si e Kriman? E, kaloj disi. E shty me zor. U bëra merak për Xhanin, mirë është? Mirë është, mirë. Bëlsira ime, bëlsira. Kush erdhi? Shiko, unë po të mbush një qaj ty që të ngrohesh pa, Gulseren. Jo, nuk dua. Kriman këtë është shumë ftoht, a nuk punon zemja? Shiko, Gulseren, unë u lodha, më ka ardhur deri këtu. Po të mos ishte ky fëmijë, do të ikësha prej këtu. Ma je pun të apagoj faturën e nxemjes. Çka? Çka po thua ti? Këtu është shumë ftoht, do të sëmurë djali, ma jep. Oh, o s'kani e mori faturën dhe doli. Sigur ka para në xhep. E mori dhe doli ta paguaj. Nëse ke faturë të vjetër mund ta paguaj me atë numër. Ma jep atë që të shkoj ta paguaj. A mundet ashtu? Sigurisht.
Shiko, Gulseren, ti a je angjëlli mirësisë? Çka je ti? Unë mendova se të vlerësoj aty, por nuk të pas kam vlerësuar. Por pas kam gabuar. Jo, djali do të ftohet, prandaj. Shiko, Gulseren, unë këtë të da llogarisë borxh. Sigurisht, sigurisht, shihemi. Gulseren, zotit të të shpërbleftë. Zotit të dhash të gjithat mirat. Për djalin jo, për ty. Aman, ti mos ma bëj asnjë të mirë mua, Gulseren. Ti e bën një të mirë dhe nuk mund të shkosh pa ungasmuar, apo? Ëf, nejse. Puna e mbar. Faleminderit. Çfarë ndodhi? Pse dukesh kështu? Shoku, a mund me japësh pak borxh? Çfarë ndodhi? Pse të duhen? E kanë dalur nxemje në shtëpi. Mos thuaj. Sa para? 160. Ka që i kam unë. Lëre, vla. Shhh, meri. Jo, vla, nuk mjaftojnë. Do gjem dhe pjesë tjetër, do shkoj dhe do të pyes fqinjët. Thonë drejt edhe ata ankohen shumë, por ndoshta edhe mund të gjem diçka. Jo, shoku, në rregull, mos e mundo. Edhe ashtu janë bërë barë ty. Nuk dihet se apo punon për mua, apo për veten tënde të ti. Po qëfar do të bëshu, ha? A do të qëndrosh në të ftoht, ke bebe në shtëpi, vla. Do të gjem një zgjidhje. Po lemërohet manjakja. Çka ke sërish? Oskan, shiko, bëju pak më edukuar, çdo herë sillesh si arush, ë? Bëju pak më gentleman njëri. Çfarë gentlemani je ti, more? Tu lajmërova për pagesën e nxjemjes që mos e paguajmë dy herë, prandaj. Sillu pak më mirë me mua tani. Si? A gjete para diku? Po, ku do t'i gjej para, Oskan? Ha, a idiot je ti, ë? Erdhi Gulseren dhe tha se ajo do ta paguaj. E mori faturën dhe shkoi. Çfarë ndodhi sërish? Çfarë thot ajo? Gulsereni do t'a paguaj. Engin shiko situatën në cilën jam unë. Ajo grua, pas gjithë atyre gjërave që ja bëra unë asaj, ajo sërish po bëj një të mirë. U shkova te ajo që ti kërkoj para. Por u turpërova shumë dhe nuk i kërkova. Shiko, ajo më ka kuptuar mua dhe ka shkuar tek ne. Unë ja solla jetën deri në majtë undës asaj. Kurse ajo, për fëmijën tim, shiko, kujdes, fëmija im nuk është i asaj. Që fëmija im të mos thojë shkoj të paguaj nxemjen. Do të vdes nga turpi, vla. Unë edhe sa e sa herë do të futem në dhe vla nga turpi. Jo, jo. Ka po bën? Tavolinën po shtroj. Tavolinë për tre persona. Të rënda fila të kuq? Apo presim diko? Jo, shpirt, unë mendoj se ndoshta do të vijë baba i yt, prandaj. A janë shkurërzuar? Po. Mirë, shumë mirë. Je gëzuar ti. Hazal. Çka ka? A nuk u gëzove? Mirë se erdhe, babi? Bi. Më e bukur nga të bukurët, si të kam? Mirë, po ti? Mirë, mirë, mirë jam, hajde e. Babi, do të shkoj në dhomun. Pse? Kam për të bërë disa detyra. Lëri detyra, do i bësh më vonë, hajde. Mirë se erdhe. Mirë se të gjitha, Gulseren. Mirë, je? Mirë, po ti? Mirë. Je uritur? Po, shumë e uritur. Asgjë nuk kam gran. E atëherë.
E i bia ime para se të vish sjelli pirunat dhe thikat. Hajde ulu tani. Babi. Faleminderit, Bi. Mrekulli, të lumë shënduar të gulseren. Të bëftë të mirë. Oh, mrekulli. Derja ku është? Ku qenë ka? Nuk është, vjerë i saj është se murë shkoj në kërkale. Hajde, jeni. Zonja e mine ka bërë gjellë të mirë për mrekulli. Pikrisht ashtu si ju pëlqenë. Çfarë ka në radhë, nën? Çka do të festojmë tani? O zan, të lutem. Mos fillon nga dita e parë. Vendi i babait do të mbetë zbrazur? Jo, shpirt, nuk do të mbetë zbrazur, eja. Tani ky vend është i yti. Eja, ulu. Jo, nën, faleminderit. Jam mirë në vendin tim. Ke të drejtë. Ky është vendi im. Më mirë do ulem unë. Erdhën në vilë, ku të shkoj? A ka ndonjë vend tjetër ku mund të shkoj? A ju lajmërove djalit, valla? Së paku ti thoshe ti të jesh shëndosh. Po, a i mu lajmërua mua dhe... E, nuk ju lajmërove, sigurisht. Se nuk u lajmërove, valla? Djali ju të shkurorzuar. Nga të di, valla, nuk mundesh atë ti lajmërohem. Valla, pastaj thua Gjihani është kështu, Gjihani është ashtu. Në regull, suat mjaft me hajde po imbil, po vihun. Valla, mirë në regull, për thash më zval nusja të thot miru pafshim. Ashtu me ndova. Së fund mi gjali jitë nuk është mati. Bjo njeri i keq, mës është manjaka po çka. Malkuar. Në regull, mjafton, faleminderit. Bi, kjo është shumë pak, pse nuk hanti? Nuk dua. Gjyshi ku është? Edhe i ku? Jo, nuk shkoj. Por do t'jetë më mirë nëse shkon. Nuk kuptova. A filluat? A shubu vënova unë? Jo, baba, mirë se erdhët. Mirë se të gjithë të bi. Hajde të bëf mirë. Më jep qorë mua. Për besë ngrihë nga ftofti. Uff, më jep të marun. Falem derit, lumëshin duart. Ju bëftë të mirë. Falem derit. Oh, fëmi, vetëm e një lukë të ngrohet shpirti, për besë të ngrohet. Una mund të qëmë, unë gopa. Bia, mund të ullësh. Ka disa gjëra për të cilët duhet të flasë me ty. Bi, unë edhe Dilara u shkurorzuam. Ajo do kryoj jetën e saj dhe do të vazhdoj rrugën e vetë. Edhe unë do e kryoj jetën time të re dhe do të vazhdoj rrugën time. Me që Zani është në moshën 18 vjeçare, a i tani është i pavarur. Autorizimi për Johnson, gjykata ja dha Dilaras. Bia ime e bukur. Dërsa sa më takon mua, nuk dyhet se ku do jetoj dhe çka do të bëj. Nuk do dihet. Për të i çdo herë të mundon në njëjtë gjë, vila. Për këtë duhet të jap një sqarim. Ajo vilë nuk është thejmja, bia ime e bukur. Nuk më takon mua, por Dilaras. Ajo vilë i mbeti Dilaras nga baba i saj, dhe normalisht që ajo do vendosë se kush do të vazhdoj të jetoj ose jo në atë vilë, e jo unë. Do të jetoj në vilë. Çfarë po thua ti? Ne biseduam për këto gjëra. A nuk mund të pyes? Do shtata do të jetoj në ndonjë vend tjetër, a nuk ka mundësi? Jo, nuk mund të pyesish, mos bëj kështu. Gëlçoren. Maso i dëro, lëre. Bia ime e bukur. Ashtu si shtë thash, unë nuk di asgjë në lidhje me këtë. Por, nuk e di si do rrjedhin gjërat, por unë duhet të t'jap një lajmë të mirë ty. A je gati? Mere. Babi nuk mund t'a besoj. Faleminderit shumë, shumë faleminderit, shumë të dua ty, nuk mund t'a besoj.
Nuk mund ta besoj, babi. Hazal gëpinar. Shumë faleminderit, babi, shumë. Hazal gëpinar, u gëzove? Po, po e ratë shumë. Emri nënës Dilara, emri baba i Qihana. Alo, Sheida? Tani do të dërgoj një fotografi ty, nuk mund ta besosh. Në regull, po të regoj atëherë, a je gati? Më erdhi certifikata e re e lindjes, aty shkruan Hazal Gjyrpënar. Hazal Gjyrpënar. Gjyrpënar. Emri i nënës Dilara, emri i babit Gjihan. Po, a mund ta besosh? Shiko, ta më loriz në furë. Të pëlqen ty shumë. Me të vërtetë përgatitur për mrekulli. Si e shqetësuar? Për shkak certifikatës së re të Hazalit? Jo. Por ti a nuk e pesë sa u gëzua vajza. Ama mjafton që ajo të jetë e lumtur. Unë nuk do asgjë tjetër. Gjyrsëren, Dilara u fshin nga jeta ime. Tani kemi një jetë të ndryshme me to. Fëmijës do mësojnë ka që lehtë me këtë realitet. Por tani, neve në prit një jetë re dhe më ndryshme. Shpresoj të jetë mirë për të gjithë. Gjysha kuptove? Çka shpirt? Nëna dhe babi sa të shkurërzuan. Aman pun të madhe pas kanë bërë. Edhe unë mendoj njëjtë, unë mbyll një epok. Ozan, mos flit me thumba, bir? Në nuk po flas me thumba, po flas haptazi. Por edhe ti ke të drejtë. Mjaft bisedojmë në lidhje me këtë. Nuk ka nevojë të diskutojmë më shumë. Pse e ka që i hidhruar? Qka po prisje të bëjë, nën? Mos valë po pre të jemi lumëtur, a të prisin nga unë? Si do qoftë të boftë mirë juve. Ozan! Ozan, ku po shkon? Po shkon në dhomën time. Si ashtu, a nuk do të takohemi me babin? Gjansun sonte, nuk do të shikoj në fytyrë babajnë. Ozan, të lutem, mos bëj kështu. Shiko, a i tha se ka dëshirë të takohet me të dy, të lutem. Gjansu, shiko, sonte me të vërtet nuk jam në gjendje të dëgjoj këtë diskutim. E a gjithmonë do jetë kështu? Gjithmonë do jesh i hidhuruar me atë? Nuk jam i hidhuruar. Çfarë ke atëherë, pse vepron kështu? Nuk e di, Gjansu. Unë me të vërtet nuk e di sa jam i hidhuruar me te ose jo. Çfarë ti them babait? Nuk e di. Thuaj se nuk kishte dëshirë të vi. Ose thuaj se kishte punë ose kishte të mësoj. Thuaj diçka. Nën, po shkoj të takoj babin. Gjansu, ti sot u takove me babin, a sërish dhe takosh me të? Qëfar për thua, nën? Ti a nuk më the se kur të kem dëshirë mund të takoj atë? Gjithmonë kështu do ndodh? Jo, nuk desha të them këtë. Në rregull, shpirt, shko. Shko takoj babain tënd. Ah. Haron? Ku je? Në shtëpi. A donë të vishte kun? Qka të duash mund të bëjmë? Nëse ke dëshirë mund të flasim për të kaluar, o nëse për të tashmen. Po të kesh dëshirë do të hypim në vetur dhe... Do të nisemi në rrugë, qka të duash mund të bëjmë? Vetëm shprehu, që të duash kërko? Haron, unë kërkoj falje për sonte. Po të jem në shtëpi do të jetë më mirë, kështu do të ndjej më mirë. Kuptova. Sigurisht, si të duash.
Nëse të lajmërojmë sërish, a do të pengoj ty? Jo, asë si. Nuk më shqetson, për kundrazi do të gëzohem. Mrekulli, atëherë do të lajmërojmë për sëri. Në regull. Haron. Urdhëro. Prezenca jote më bën të ndjej mirë. Edhe mua. Por vetëm zëri yt nuk më mjafton. Unë dua edhe të jemi pranë. Po. Shumë bukur. Faleminderit shumë. Gjithsesi, për mbrëmje, unë ishe shumë i hidhuruar. Në fakt unë të kërkoj falje. Të pajtohemi. Unë e të prova shumë. Nuk ka lidhja të pajtohesh që në këndje një mirë. Të bëjmë më shpesh këta. Në regull, shihemi. Në regull. Se erdhe. Më pritë shumë shpirt? Jo, tani sa erdha. O Zana nuk erdhi? Nuk deshi të vi. Ti duhet ta kuptosh edhe atë. Kuptoj, kuptoj. O Zani është një djalosh i rritur. Kuptoj. O Zani është pak i ndjeshëm. Ai gjithmonë ishte i tillë, e din. E di. Por ai po e tepron pak bi. Do të mësohet, mos u bë merak. Da mësohet, a ka zgjidhje tjetër? Shikosh, shkurorzuam ne. Çfarë bërë në shtëpi? Asgjë. Hëngrëm tark pa ty. Edhe ashtu ti nuk ishe në shtëpi, por ku ta di, është pak më ndryshe. Ndryshojnë gjërat. No, no, mirë është. Si të gjithë. E habitur. Pak e hidruar dhe nevrike. Ti? Je hidruar me mua? Babajnë tëndë? Jo. Babi, unë duat të të shohë të lumtur ty. Unë duat që nëna Dilara të jetë lumtur. Edhe nëna Gjulseren të jetë lumtur. Bi, unë kam një lutje drejt e këti. Shiko, unë... po përjetoj shumë gjëra të rënda. Të gjithë se bashkë po i kalem këto. Por unë kam probleme edhe në punë. Kohët e fundit mund të jem pak nevrik. Nuk mund të zgjedhë qëto gjë. Të lutem më kupto. Nëse unë pa vedi edhe pa dëshirë ju rëndë juve, të lutem... Mari kujto, mua bia ime. Të lutem, mari kujto. Oskan, a erdhe vla? Erdha, motor. Çka ndodhi? Ende nuk e kanë lëshuar në zemjën. Jo. A i mos pyet sa ftohtë kemi. Shumë është ftohtë sonde. Oskan? Oskan, pse po qan? Oskan, kur ti shqetësohesh kështu, unë mërzitem shumë, vla. Po tërë pse unë jam kaq pa fat? Ha? Në regullur e di se nuk vleja asë për 5 para. Nuk mund të kujdese për fëmijët e mi. Por të lutë të bëtërgo, a edhe kjo është gabimi? Ashtë fajim që djali imbetit balë. O zosti balë, po më ndonon mua valë. A e letë me jetu në të një dënim tjetër. Por më afton të që djali im të mos mbeti i panër. Oskan, është durë t'i thuash ti këto fjalë. Shiko, kjo kuptoj si mallkim.
të mos u mërzit shpirti motrës, ha? Shiko, ti ke një djalë si Luan, vla. Do të kaloj. Do të kaloj, do të kaloj shpirti motrës. Do të kaloj. Bashkë me babin. Nëna dhe babi sot u shkurorzuan. Mos u mërzit. Kjo është më mirë për të dy. Nuk e di, si duket edhe për mua kjo është më mirë. Urdhro, Harun. Përshëndetje, Gjian, si je? Faleminderit, mirë jam, Harun. Ti si je? Edhe unë jam mirë, faleminderit. A ke kohë? Nëse je i lirë të shkojmë diku bashkë për drekë. Ndodhi diçka? Në lidhje me çka? Nuk ndodhi asgjë. Mendova të takohemi. Eja të shëtisim bashkë si në kohrat e vjetra.
Gjandan në thua val gabova që kalova në pozitën e gjihanit? Pre nga doli kjo tani? Dje kur erdhëm për mbaruesit në shtëpi dhe shuqmenda me të vërtet, a mund të paramendosh ata erdhën në shtëpin e Dilara Kirpunarit? Po, kete drejt Terziolu. Kur njeri u 20 vite më radhë thot Gjurpunar mësohet me këta? Do të mësohë shpir. Kjo zgjat vetëm 3 dit. Nëse dëgjohet për ta përmbarues me të vërtet, do të prohemi. Me njerë po bën panik Dilara. Me njerë po bën panik, por unë e zgjodha atë problem. Si e zgjodha? E pagova borgjin. 130.000 nuk llogaritën para për hir të Zotit. Kompanitë tona e ndejan gjallë. Nuk e di, çdo gjë është shumë e ngatruar, Gjandan. Llogaritë papagore, këste kredish, nuk e di se a do të mund të dal në krye me të gjitha. Do të dalim në krye, Dilara. Edhe atë së bashku do të zgjedhim. Çdo gjë mos u brengos. Shiko, ky është profesioni im. Të drejtat në tregti, falimentim, borxh. Unë me të vërtetë i di shumë mirë të gjitha zbrastirat në këto ligje. Vetëm ta dish se sa kompani kam shpëtuar nga falimentimi unë. Edhe ne do t'ja dalim në krye. Por ti duhet të më besosh mua. Sigurisht që të besoj, po të mos besoja nuk do të kisha bashkëpunuar me ty. Baba ju njëherë hapi një restorant peshku, si e kishte emrin? Baba im ka por 100 restorane të tilla. Për cilën e ke fjalën ti? Atë në Jeshilkoj, a e vendosi emrin e motrës tënde? Po, emri Denizit. Emri e Denizit, Denizit, po. Mhm. A i ishte një restorant shumë i bukur. Në tavan kishte rjet peshkimi me plot yje. Në regull, sigurisht. Në vendin që dilje prej kasës në anije, kishte vendosur një timon. Nënte ai pinte për mrekulli. Po, pinte babai. Pinte pse jo. Një natë kaloje para restorantit. Hyra brenda dhe kur e pash, aty brenda Gjogja Rahmiu ishte nxirr. Çka ndodhi Gjogja, i thash? Ai më njëherë më mbushi një godë dhe më vendosi pranë mua. Harun më tha, unë po e shes të lokal. Pse Gjogja, i thash, ky është një lokal shumë i mirë dhe ka shumë klientë, pse e shet? Birë, më tha. Vetëm nuk mund të kujdesem për këtë restoran, nuk mundem. Unë pasi në atë kohë merresha me këtë punë, më njëherë pa mos u menduar i thash, Gjogja, gjej një partner në punë, një partner gjeje. Atëherë ai u kthye nga unë dhe më tha, birë, partneriteti është si martesa. Nëse ti e gjen gruan e duhur, ajo mund t'jetë e përjetshme. Por herë të parë, babai paska thënë diçka të saktë. Unë me njëherë ju përgjigja, Gjogja, çka është e drejta? Cila është grua e drejtë? Gruaja që të dashuron shumë apo gruaja që ti e dashuron shumë? Jo, kjo nuk ka lidhje, më tha. Gruaja e drejtë është gruaja që të mbështet për çdo gjë aty. Ju do të jeni bashkë me të dhe do të mbështeteni te njëri tjetri. Ja pra edhe partneriteti është i tillë. Nëse partneri jut nuk është miku yt, mos dyl në rrugë. Por babaju të zgënjehej, Gjihan. Pse? Nëse e nenën martese ndjekin këtë parim, atëherë çdo grua është e gabuar. Por partneriteti i vërtet ekziston. Ndoshta, nuk e di. Por babaj nuk e shiti atë vend. E din apo jo, Harun? Ai pa mos e hapur atë lokal e humbi. E di. Por Gjogja Rahmiu na jepte shumë këshilla të mira. I tillësh, babaj. Si është tani, a është mirë? Si duket e kanë liruar, lexova në internet. Doli, falë Zotit. Mirë është, Harun. Mediat janë të tilla. Kur të burgosin shkruajnë nga një faqe të tërë, kurse kur të lirojnë vetëm dy rreshta. Hajde. Unë shumë mirë kam mësuar mësimin tim, Dilara. Mos u brengos. Nesër do të mbajmë edhe mbledhje me inspektorët financiar. Do të flasim për burimet private dhe për çdo gjë tjetër. Do t'i paguajmë ne këto borxhe. Këto dosje do t'i lë ty që t'i analizosh në mbrëmje. Gjandan, faleminderit shumë. Sërish më qetësove. Mos thuaj kështu. Por ti me të vërtet më habite mua. Unë nuk e kuptoj se si lejove ti që nga dita e parë që u shkurorzove nga Gjihani të ndikosh kaq shumë nga ai.
Si, nuk e kuptova. Shpirë, tani e tutje, kjo do të jetë mënyra se si do të veproj Gjihani. A i do të mundohet të të binë ty se je e pasukseshme. Mos gabo të bijesh në këtë kurs. Kjetë drejt. Unë gjdoher e haroj këtë. Në fakt, a i din se cile ishte fjale e parë që e tha Gjihani? Tja nuk je informuar për logarit që nuk janë paguar? Dëshiron që mos jeme sukseshme. Ja, pra. Tja mendon se Gjihani do të mbështes ty, Dilara. Ti kalove në vendin e ti. Si mendon ti, a i e lejon që ti ose pa marë parasysh dikush tjetër të jeti sukseshëm? Kjo është që menduria, po gjandën? Kjo nuk është diçka personale, kompanit janë edhe të tjetë. Sa naive që je, Dilara. Shpirt, ju i dhatë fundë martesës suaj. Ti kalove në vendin e Gjihanit. Kjo për Gjihanin do të thot humbje. Dhe asnjë mashkull nuk pranon një humbje të tillë. Nëse ka nevoj, ata i shkatrojnë edhe kompanit, vetëm e vetëm të mos e pranojnë humbje. Kjo nuk është bashkë ide e mirë. Shpirt, ne këtu po flasim për egon e meshkujve, jo për zgjuarësi. Meshkujt i udhëheqë egoja, jo mendja. Pra, ti po thua se Gjihani do të luftoj? Edhe atë deri në fund. Bukur. Atëherë edhe ne do të luftojmë. Kështu pra. Ja, kjo është Dilara që e kërkoj unë. E vendosur, kokfort. Ajo që e bën atë që vendos. Edhe një gotë? Jo, Aron. Do të shkoj unë. Ulu, pse po çohesh? Aron, ne jemi biznesmen. Ko është me vlerë për ne. Aron, të rego. Qëfar këtë më thuash? Nuk të shkronë ndryshuar as pak. Sërish je e Gjihani që të shdoj e kërkon të qëllimin. Në regull. Por unë jam Haruni njëjt, apo? Nuk je. Këtë drejt. Të dëgjoj. Në fakt, unë të ftova që të bisedoj diçka me ty. Gjihan, ti e din se të tregova se unë me kompanitë e mija u transferova këtu. E di, më tregove. Ku e kishit qendrën? Në vendet të ndryshme. Varshavë. Vjen. Nëse më pyet për qendrën kryesore, është në Girne. Shumicën e partnerëve i kam angles. Për kohën e fundit nuk kam shumë bashkëpunim me Girne. Potenciali këtu është më i madh. Edhe unë dua këtë që të vazhdoj si më i fuqishëm. E mendova më thellë këtë. Unë si një mik i vjetër yti, të ofroj partneritet në kompanitë tua të punojmë bashkë. Unë nuk kërkoj partnerë në kompanitë e mija, Aron. Në regull, e tërhoqa ofertën time. Aron, ti e din, kohën e fundit jam në pozitë vështirë. Por unë nuk jam deri në atë pozitë sa që dikush të më përbij me një kafshat. Çfar fjale është kjo, Gjihan? Unë nuk e kam për qëllim që ti përbij kompanitë tua. Aron, të dujim i biznesmen. Dhe e din shumë mirë se si zhvillojnë punët në këtë situatë. Tek e fundit do vi deri aty. Nëse ti e dëgjoj pjesën tjetër të ofertës time, do ta shihje se mendoj ndryshe, por pasi nuk dëshiron, llogaritë se nuk e kam bërë këtë ofertë, Aron. Shoqëria jonë mbaroi para 20 vitesh. Ne me të vërtetë ishim shok të mirë. Shoqëria jonë mori fund në mënyrë të palakmuar. 20 vite, ne dy asnjë telefonat nuk ja bën njëri tjetrit, nuk folëm as pak. Dhe ti pas ka shumë vitesh më del përballë mua. Faleminderit, erdhe deri në burg, më vizitove mua, lë para depozit për mua. Tani po më ofron partneritet. Nuk të kuptoj. Nuk është aqë lehtë që këtë shoqëri ta kthejmë në gjendjen e mëparshme. Për këtë shkak unë nuk e kuptoj se pse mendohesh kaq shumë ti. Se kuptoj. Pasi unë asnjëherë nuk kisha një shok si ti, prandaj. Ndoshta nuk e pasu nevojë, Harun. Ndoshta. Sidoqoftë, Harun, faleminderit shumë për ofertën. Kisha pasur shumë dëshirë, por tani tutje mua më duket se nuk mund të jemi shok të afër siç ishim më parë. Në ndërkohë të tregoj se parat që i lë depozit për mua i kanë në llogari. Të faleminderit edhe njëherë. Ti më dole në ndihmë në një periudhë shumë të vështirë. Por ditët e vjetra mbeten në të kaluarën.
Të shkojon.